Enkeleda Libeaj përfaqëson sot zyrtarisht Partinë Demokratike si kryetar i komanduar përmes një testamenti politik të Lulzim Bashës që thuhet se e la në seli para se të dorëhiqej formalisht. Edhe pse grupi i rithemelimit kishte zhvilluar primaret, ku kishte dalë me emrat e kandidatëve për kryetar bashkie, me të marrë dritën jeshile nga gjykata për çështjen e vulës, Ali Beaj vendosi të bëhet pjesë e garës elektorale duke sfiduar jo vetëm Partinë Socialiste, por edhe ish kolegët e tij në selin blu. Por teksa të gjithë prisnin kandidat në 100% të territorit, Ali Beaj zgjodhi vetëm një pjesë. Sot që flasim, bërthama rreth ti, pra Ali Beaj, ka ardhur duke u rrudhur, ku mjaft ish bashkëpunëtor të ti kanë zgjedhur të bëjnë fushatën e tyre personale. Teksa në ndajnë dhe pak dit nga momenti ku qytetare do t'i drejtohen kutive, kreu i KQZ-s ka dhënë një tjetër alarm. PD zyrtare s'ka dorëzuar listat e komisionerëve për 422 qendra votimi, një problem jo pak i vogël për një forcë politike që synon të jetë vektor kryesor në opozitë. Ne kemi të ftuar sot në studio vetë kreun e komanduar të kësaj forcë politike për ta pyetur se cilat janë objektivat reale të kësaj fushate elektorale, çfarë synon të arrijë në Tiranë përmes Roland Bekos dhe çfarë jep siguri se do të fitojnë zgjedhjet. Kush është marrëdhënia që ka sot me deputetin Gazmend Bardhi apo sekretarin e përgjithshëm të partisë, i cili është faqur në takime elektorale në Elbasan apo Vaun e Dejës në mbështetje të kandidatit të koalicionit Bashfitojmë, cili do të jetë fati i drejtimit të grupimit të tij politik nëse zgjedhjet e 14 majit rezultojnë negative, apo bëhet gati karrige e PD zyrtare për një rikthim të Lulzim Bashës? Këto dhe të tjera do t'i diskutojmë pas sigles. Pra si që theksova në hyrjen time, i ftuar sot në Nau, është zoti Enkeleda Libeaj, kryetar i komanduar i Partisë Demokratike, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Ndërkohë kam në studio dhe kolegët Arjan Çani, gazetar, mirëmbrëma zoti Çani. Mirë se erdhe në Nau dhe mentor Kikia, gazetar, analist, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Ndjekim fillimisht materialin e parë, pra një përmbledhje për fushatën e PD zyrtare në Tiranë. Ndjekim. Kur na ndajmë vetëm 5 ditë nga momenti i votimit, Partia Demokratike e drejtuar nga kryetari komanduar Enkeleda Libeaj vijon fushatën për zgjedhjet vendore në 14 bashkitë ku kanë zier kandidat dhe 57 këshillat bashkiak. Veç të tjera, Shali Libeaj konsideron këtë betejë elektorale si një hap për krijimin e një të djathtë të re. Ka ardhur koha dhe momenti jo vetëm për ta ruajtur PD-n, por nëpërmjet saj të krijojmë ose më saktë të rikrijojmë të djathtën. E djata përbëhet nga individualitete, përbëhet nga shpirtrat lirë, përbëhet nga njerëz të cilët nuk shkojnë kope mbas idhullit, mbas liderit, mbas kryetarit. Ndërkohë, edhe pse përfaqëson zyrtarisht partinë e dytë më të madhe në vend, Ali Beaj nuk mundi të nxjerrë dot kandidat në të gjitha bashkitë, duke lënë bosh pjesën më dërmuese të zonave elektorale. Një pjesë zgjodhën të tërhiqen në argumente të ndryshme, ku kryesoria ishte mos thellimi më teshëm i hendeku të përçarjes mes demokratëve. Po përveç kandidatëve, Ali Beaj duket se ka hasur vështirësi edhe në gjetjen e komisionerëve. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi tha sot se Partia Demokratike, drejtuar nga Ali Beaj, nuk ka dërguar ende listat e anëtarëve të komisioneve për disa qendra votimi. Partia Demokratike nuk ka sjell propozime për 422 qendra votimi. E diela pritet të tregoj peshën elektorale të dy krave të demokratëve, ku sasia e votave të grumbulluara do të shërbejë si përcaktuese mbi zhvillimet brenda selis blu, të ndar tashmë në dy kampe. Enkeleda Libeaj pritet të mbyll fushatën në kryeqytet, njëjtë si Sali Berisha dhe Ilir Meta, të cilët po ashtu kanë zgjedhur Tiranën për t'i thënë fjalën e fundit elektoratit të tyre, para se të drejtohen kutive të votimit më 14 maj. Zotja Libeaj, çfarë fushate po bën PD zyrtare në ato pak bashki ku kandidon për kryetar, veçanërisht në Tiranën e Madhe? Po kam përshtypjen nuk ka ngelur i madhe i vogël për ta marrë vesh atë se cili është sensi i fushatës së Partisë Demokratike. Do ta shpjegoj edhe këtë në fakt, po nëse më lejon. Po. Dhe kuptova fare mirë edhe atë parantezë që kishit bërë, domethënë duke fare mirë që ishte kështu një sens provokimi i bërë nga ju. Qëndrimi im, po. Pra, provokativ. Okay. Kuptova fare mirë, duke sigurisht. Ishte pjesa provokative.
zëdhënia e foltores në këtë mes. Nuk ka asgjë të keq, i ka gazetaria gjithë ato, cila është pjesa që nuk ju, cila pjesë? Po, di marr gjithë me radhë. Si thatë ju testament politik i Luzim Bashës? Po, si jeni? Jo, nuk është kështu. Si jeni kryetari? Nëse keni jetuar këtu dhe keni përjetuar fare mirë, domethënë me sens profesional, me thjesht çfarë ndodh. Jo, pala tjetër ju akuzon, ky është qëndrimi im, nëse do isha zëdhënësia foltores, do kisha thënë. Jo, do kisha thënë tjetër gjë, atë që thot foltoria në fakt që juve jeni bërë me deklaratë gazmend Bardhit si sekretar i përgjithshëm në televizor, në ekran. Fal zotit. Marr vesh pak edhe nga ligjet, edhe nga rregullat në këtë rast. Modestisht, po. Ministër Drejtësie. I Sali Berisha. Rregullat besoj i qeverisë shqiptare, jo i Sali Berishës. I qeverisë shqiptare, meqë atë edhe këtë rast, po ta sqarojmë, meqë kemi ra këtë këtë rast. Po, unë kam një shërbyer si ministër në qeverinë e Partisë Demokratike, ku kryeministër ka qenë Sali Berisha, dhe po të shpjegoj edhe këtë gjë, sepse kam dëgjuar gjithmonë historinë tribale, domethënë, meqë ke qenë dikur ministër, do duhet të ngelesh shërbetor, servant për jetë. Jo, unë nuk besoj që ka qenë ky kodi moral që do duhet jetë në një shoqëri civilizuar, një demokraci civilizuar. E rëndësishme për këtë doj që ka shërbyer një post të lartë, dhe unë e kam pasur një post të lartë, ato të ministrit, është që partisë që qeveriste, qeverisë, po do një dhe e kryeministrit, në fund të kohës së shërbimit, do duhet mos i kesh lënë as një shenjë korupcioni. Mundësisht të kesh arritur qëllimet programatike. Po, dakor, okej, okej. Ashtu si kjo vlen njësoj edhe për ata që kanë qenë zëdhënësa deri dje, kanë duhet të mësoni që secili nga gazetarët ka në qëndrimin e vet, pra jo domosdoshmërisht po i bën zëdhënje dikujt. Nuk e thashë të ndjeni provokuar. Jo, jo, absolutisht, po thjesht po e sqaroja. Për ta sqaruar. Ndërkohë, meqense tha për çështjen e kryetarit të komanduar, a keni një dokument se si jeni bërë kryetari komanduar? Ka një dokument të statutit të Partisë Demokratike. Statuti i Partisë Demokratike përcakton fare qartë dy rregulla të thjeshta që nuk do duhet kesh mbaruar studimet juridik për t'i kuptuar. Kur posti i kryetarit është vakant për një arsye ose tjetër, Doreqja është një nga këto rastet, një nga nën kryetarët dhe Partia Demokratike, sipas organizimit të saj kishte 4 nën kryetar dhe i mbani mend, do duhet që të përzgjidhej njëri prej tyre me votim nga Këshilli Kombëtar, që është njëri nga organizimet. Blok tenderin fund. Po, okay. Dhe kjo ndodh gjithmonë kur ka disa nën kryetar. Historia është jo e largët për ta kuptuar që dy prej kolegëve të mi dhanë ndërheqjen. Zonja Tabaku ishte ajo e cila nuk e mori përsipër në atë situatë, ishte arsyet e saj, dhe ngjeri vetëm njëri nga nën kryetarët, isha unë. Dhe nuk ishte nevojë sipas rregullave të statutit që të mund të zhvillojë një proces formal. Pra kaq e thjesht është dhe çfarë mua më tërhoq që mendin atë që ju e thatë, nuk është testament politik. Unë ashtu e kam quajtur, është do të thënë kështu me nota funebre. Është një shprehje ime, apo se në fakt testamentet i lënë ata që kanë vdekur, po edhe politikisht në këtë rast. Politikisht, nëse ka vdekur një gjë vërtet e rëndësishme dhe ky është dhe sensi në fakt i pyetjes që juve mbët, se cili është çelësi, po themi i kësaj fushate. Po nuk e di nëse keni 13-14 kandidatë, nuk e di sa janë bërë me gjithë largimet. Për numrave ka diçka më të madhe se sa numrat, të cilët janë të rëndësishëm, unë nuk e them. Por ka diçka akoma dhe më të rëndësishme se sa kaq, që nëse vërtet ka pasur një testament, ka pasur një moment apo dhe një ndjesi funebre, është që tashmën Partia Demokratike ka vdekur një mentalitet që quhet tashmë dhe ka është njohur tani si berishizmi. Okej, ju thoni ka vdekur. Vërtet, dhe ky është sensi real edhe i fushatës sonë. Po, ta shpjegoj edhe për situatën tjetër që po ne nuk dot në formacion të plot dhe po i referohem përsëri asaj çfarë ju thatë që pas kishit të aty, që pas mbarimit të çështjes së vulës, që nuk është çështje e vulës, po në fakt është çështje e busullës, po e vjedh si batutë, se nuk është e imja, është një tjetër personazh i të rëndësishëm politik. Nuk ishte në atë moment, po ju kujtoj që qasja, dëshira, nevoja, interesi që Partia Demokratike të hynte në zgjedhje ka qenë gjithmonë, madje gjitha aktet tona që nga momenti po themi i pas 21-22 marsit, në ato ku për shkak të tyre rregullave statutore isha në dhe jam në detyrën e drejtuesit të Partisë Demokratike, ka qenë intensive. E mbani mend të gjitha qasjet tona, aktet tona, po do të diskutojmë për të hyrë në zgjedhje me një kandidat të demokratëve fitues, duke bërë bashkë të gjitha forcat që pretendohet të jenë anti-qeveritare, në mënyrë që sot të ishte vërtet një fushat zgjedhore, ku nga njëra anë të qëndronte realisht regjimi, si shune quaj dhe me
e quaj sepse i ka të gjitha pjesën e Edi Ramës. Do ndalemi edhe këtë retorika juaj. Dhe ajo se çfarë ndodhi ishte që ishte një refuzim i disa fisht dhe në disa akte të një personazhi politik. Politikisht që nuk bën pjesë më në partinë e keni fjalën për Salim Berishën. Atë që ju e thoni. Mirë. Dhe mbas përfundimit, po themi, të asaj çështje në fakt të 3 marsit, në fakt nuk ishte ky momenti se kur ne vendosëm të futeshim në zgjedhje, por ishte një tjetër moment, po u rikujtoi, ishte momenti kur Salim Berisha zgjodhi që të bëj bashkë me Ilir Metën, të shkonte te Ilir Meta, të bëheshin bashkë. Në fakt Ilir Metën e keni pasur bashkë, keni qenë edhe në zgjedhjet e 2021. Jo, nuk kanë qenë bashkë, në fakt duhet ta shpjegoj edhe këtë. Ju i shpjegoj të gjitha me radhë, që ta do ta shpërndaj edhe bisedën. Nuk kemi qenë bashkë, por po ju them që ky ishte momenti. Dakor, por zgjedhja e Salim Berishës për të shkuar me Ilir Metën e kemi të qartë që të gjithë që shkoi për pamundësi, duke qenë se kishte. Jo, nuk është kjo arsye. Por juve mund të jetë kjo arsye. Në fakt është një zgjedhje politike e tij për shkak se nuk ishte çështje vule apo sikle, sepse ua thash edhe një herë thirrjet tona drejtuar atyre personave që janë front park, ishin kandidatët, edhe të zgjedhur, madje nga ato primare ti quajmë, dhe këtu do t'jemi korrektësisht se çfarë ishin primare. Ju i keni kontestuar fillimisht, por pasi keni bërë ftesën atyre kandidatëve primare, jo një herë, jo një herë, disa herë. Më pa, ka një muskurdancë këtu që do pranonit kandidatët e ati që ju quani në grata? Jo, pra, se po sheroj dhe një herë. Kandidatët e dal nga primaret, e kishin të gjithë mundësin që të kandidonin ata nën logon e Partisë Demokratike, se të unë e bëjndarjen, midis Salim Berishës nga njëra anë, është ai personazhi politik që mbar të gjithë, po themi, atë që është edhe ngërçja apo pengesa e më e madhe që ka pasur në fakt Partia Demokratike, dhe ca kandidatëve të tjerë të dal nga primaret, dhe ajo se çfarë unë kam thënë, është pavarësisht kësaj situate me tensione, kësaj situate po themi me përplasje, po të doni ju, ka një arsye më të madhe, kishte edhe ka ende, një arsye më të madhe që të paktën të bashkoheshin forcat, jam i kujdesur edhe siktarës që po përdore, bashkim të forcave, për t'ju kundërvën regjimit në shërbim të qytetarve. Okay. E pra, të gjitha këto u refuzuan në fakt, edhe kështu që e fundit për të mbyllur, që ta kaloj fjalën, pra ne nuk vendosëm në atë moment, ne kemi qenë gjithmonë të prirur për të hyrë në zgjedhje, sigurisht pranoj faktin tjetër që historia që ndodhi brenda Partisë Demokratike me goditje, me përplasje, me sulme, me agresione, jo vetëm nga Salim Berisha, po edhe nga Edi Rama në fakt, sepse është i vërtet fakti që për një vit e ca çështja që juve quani çështja e vulës. E vulës. Ashtu vjen dakord të kemi quajtur gjithë. Zgjati për një vit e ca dhe kjo solli një efekt lodhje e pranoi këtë brenda Partisë Demokratike, megjithatë e rëndësishme, siç unë e them, në këto zgjedhje, për ne, për Partinë Demokratike, është sigurisht prezantimi, është sigurisht dhe rezultati, po mbi të gjitha është një gjë akoma më madhe që për mua ka ndodhur, në fakt, edhe pa ardhur data 14 maj. Në fakt 14 maj do ta tregoj tamam çfarë ka ndodhur, aty do shihen balanca. Un po them që tani. Okej. Okay. Un po them që tani, ajo që ka ndodhur në Partinë Demokratike është besoj një proces pastrimi, ndriçimi, kthjellimi i një formacioni të rëndësishëm politik, formacionit më të rëndësishëm politik të zgjatës, i cili arriti më në fund me shumë lëngat, e pranoj edhe këtë, me shumë lëngat të shkëputej nga një mendësi e vjetër dhe mënyre të bërit politik e cila ishte pengesë për pardon dhe për të djathtën dhe për gjithë spektrin e djathtë. E besoj që kjo është arritja më e madhe që ka ndodhur në Partinë Demokratike. Fushatën e PD-s zyrtare. Atë që ka vetëm shpesh... një PD, ndjesë që të ndërhy, ka vetëm një PD. Okej, okay, ne këtu kemi rënë dakord, jo. PD zyrtare, PD e vullës. Pastaj jeni të lirë ta përdorni terminologjinë si doni, po për qytetarët ka vetëm një parti demokratike. Siç është në fakt se nuk kem unë personalisht nuk mund ta mohoj ekzistencën e një partie tjetër që quhet kishte shumicën në zgjedhjet e 6 marsit, po marr 6 marsin si referencë. Partia e Liris, po vërtet. Sepse testi tjetër është 14 maj, aty do ta shohim pasaj se si do ndahen balancat. Fushatën që po bën PD zyrtare apo PD-ja e vetme siç thot zoti Alibe. Me sa duket deri në fund emisionit këtë debat do kemi. Ja ta shoh dhe se si e quan Çani, e quan PD zyrtare apo jo, PD-n e vetme. Si e quan zoti Çani? PD-n e vetme. Ligi, se po gjej fjalën pasaj do ta bëj vetë. Ka vetëm një PD-m, më kujtoa shpreha e famshme përdorur sot e gjithë jetën ka vetëm një kin. Ka vetëm një kin që e përdorin të gjithë, domethënë, gjithë diplomatët e kanë si detyrim, kështu ka vetëm një kin nga që kanë anë Tajvanit, dhe ka vetëm një kin.
E kupton? Po me i ta të shënë si ka, kjo është e sa përbatut. Shiko, unë nuk do të futem shumë detajeve si më duket fushatas, të paktën për një gjë, për dirën shkurtër, la, për një gjë të paktën, jo, për një gjë duhet komplimentuar Libe, që të paktën nuk u shtirë, si kur kishte mundësi të kandidote në 6.000 bashkije dhe e kandidoj. Mund të vite dhe njërës kotë. E ka menduar për shumë këti gjë, parës dhe të dhja në emision tash. Por e në fundit, për të gjetur maska në këtë vënd është e thjeshtë. Pak të një gjë duhet ja njofim, me gjithë mëkatet që mund të ketë dhe që mund të ja themi, gjatë emisionit, po të pak të nuk mund të thuash do të që ore ke vëca njërës kotë që s'ka lidhje me... që s'ka lidhje me PD-n, kjo është shumë e rëndësishme. Ti e quan arritje faktin që PD-ja vetë me ajo partia më e madhe nuk arrin dot. Jo, jo, e quaj, jo, e quaj sinqeritet, jo, jo, e quaj një lloj sinqeriteti politik që mund të mos vlej shumë në kohë që jetojmë. Po gjithsesi le t'ia themi këtë, janë sa gjëra që nuk mund t'i mohojmë. Imagjino për shembull për një moment sikur Ali Bea të dilte në një fotografi ose në video me 61 kandidat në gjithë pra në gjithë territorin, dakor? Nëse do të kishte vërtet, do i thoshim bravo, po që këta do ishin figurat të cilët kishin një të shkuar në PD etj etj. Fakti që si ka, do të thonë si ka gjetur. Ti jap një përgjigje akoma më të sinqertë. Prit një sekond. Tani unë këtë për shkak si unë këtë nuk e quaj defekt. Nuk kam asnjë kritik ndaj kësaj, bile përkundrazi. Unë them unë jam okay me këtë gjë, që nuk kanë vënë. E di pse? Do ishte më keq po të vinin njerëz falso, fake, që nuk kanë lidhje me PD-n. Pra sot Ali Bea mund të mburret, po të ishte në vend ti. Thotë ai shikoj zish muhabeti, me gjithë vështirësitë që kaluam, ne arritëm të vendosim kandidat atje ku mundëm. Paman këta janë tanët. Kjo është pika pozitive e fushatës Ali Beait, për mendimin tim. Pastaj negative mund të gjejmë sa të duam. Në qoftë se më lejon Rela, sepse pastaj do kemi rastin ja them, unë dua t'i them Ali Beait sot që pavarësisht nga ç'kemi thënë për studio, sepse ai njeriu është dhe Ali Beait, domosi gjithë ne. Për pasere dhe kemi marrë për gojë kështu, unë njifem personalisht me Ali Bea, kam vite, por e se kote fundi si më takuar më, për e ka pat sa kohë që rinim shumë shpesh në një kafe Tiranës, që bënim biseda pa fund, dhe them drejtën, kur doli për e të parë të përja them në syrë dhe Enkeledit, kur doli për e të parë, kur pa pritur pash që Enkeledit se thuash shpërtheu politikisht nga zinxhirët dhe pa pritur e pash që doli një pozicion komplet tjetër, u çuditë se ai Enkeledit që unë kisha njohur, nuk e kisha vizatuar kështu. Pa pritur më pashin një kelejt të ri, totalisht komplet tjetër gjithash. Dhe gjëja që pyesi gjithmonë, tani kam rastin ja them se si më takuar në kelejt për para bash. Si ka mundësi që kemi dy kaq shumë kohë, unë në kelejt i kaq islami, ke që një grup që rinin diku afër Sheratonit, në një lokal atje, dhe nuk e kam parë këtë ambicje. Dhe duhet ta pyes sot, e ke fshehur gjithë to vite, zotri, sepse kjo është një pyetje sinqert që po të bëj. Pra unë kam njohur sinqeritetin çani. Po realisht, unë e kam njohur dhe pa pritur më del në këtë kënd. Tani do ta pyes. I rilindur, po them. Jo, më jo, nuk ka lidhje me rilindjen fare. Nuk e di, kishte ambicie për të qenë kryetari i Partisë Demokratike. Okej. Okej, ja ta sqaroj. Dhe kjo nuk do doja të zgjatesha shumë se kjo është një ndjesi që e ka kam gjithë kohë që kam menduar, them, ora si ka mundësi ta do e kisha pa këtë ambicie. Njerëzit, shikoj, njerëzit që kanë kafshë politike e tregojnë para se të mbrinë. Të momenti, e kuptova çfarë do të thuash. E ke lidhjen unë personalisht të paktën, se kam parë dot. Nuk e shifja atëre. Tani çka ndodh, cila, domethën, çfarë metamorfozë i ka ndodhur këtij personazhi që pa pritur më del komplet në një prizëm të ri. Këtë mund të më thuash? Ta them. E para nuk është rilindje edhe pse Erla ka qejf, domethën, se çdo gjë e shef me ngjyra roz. E kuptoj, e kuptoj. Çani është vërtet në një fim i herë, domethën. Është vërtet kjo gjë? Jo, nuk është e vërtet metamorfoza. Po të trikthej, A ka ndodhur gjë apo jo, po them? Ja, pra ta them. Ndoshta, domethën, mbas se ke vënë re që atëherë, por ne kemi pas kohë që edhe kemi diskutuar. Kan kaluar vite pra i sin pa më. Ta kujtoj. Dhe njeriu ndryshon. Ta kujtoj un vit, ka qenë para 2013-s. Dhe po të kujtoj atëherë dhe se cili ka qenë pozicioni im në atë kohë. Ka 10 vjet po. Më tepër. Më tepër. Tani mos ndalemi. Pozicioni ka qenë. Jo, po shumë më tepër. Ka një gjë se. Ishte ministër, por në atë kohë s'isha më duket. Sepse isha në kohën kur isha deputet në mandatin e dytë, në mandatin e dytë të Partisë Demokratike dhe un kam pasur edhe kundërshtitë mia që në atë kohë. Po të heshtura ndërkohë, jo shumë publike. Me akte. Me akte dhe nuk u bësh mediatike, pra nuk u bësh. Është vërtet. Është vërtet që nuk u bën atë kohë. Sigurisht, nuk jam nga ata njerëz të cilët mbredh masën protagonizmit. Këtu mund ta thuash këtë gjë. Po këtë po them. Sesi, ajo se çfarë
më the tani dhe po e sqaroj, sigurisht nuk është një çështje ambicie ime individuale, nuk vuajë nga individualizmi egoist. Ajo se çfarë un ja njoh vetes në fakt është që në situata të vështira të Partisë Demokratike ku ndodhem në fakt vitin e kaluar, un vlerësova që po do duhet që në këtë situatë të vështirë të Partisë Demokratike, siç ishte ajo mbas dezinimit non grata të zotit Berisha, rruga e vetme e Partisë Demokratike do duhet ishte të mbante kursin e saj, identitetin e saj, ADN-n e saj pro-amerikanizmin dhe e dyta që të distancojë nga të gjitha simptomat hijet e korrupsionit që mbarte me vete. Okej, okay, që lloj që isha un, po themi në e shpjegova. Është rasti si domethënë Angelita po ke punuar për të ditë. Kjo është pyetja. Jo, unë jam nga ata të cilët i kam qëndruar koherent qëndrimeve të mia. Sigurisht ajo që ndodhi vitin e kaluar e shpjegova pak më parë në pozicionin e jo, kryetarit. Jo, është rasti apo prishja në thonjza me Berishën, që sa më të quajmë thonjza. Ata që un kam pasur para 10 vjetësh. Po një sekond pra. Ti ishe i ftohtë me Berishën para 10 vjetësh. Që para 10 vjetësh. Atëre inatet. Ishim në qeverisje. Atëre inati asaj kohe po e nxjerr tani? Përkundrazi. Jo. Po pse jo? Përkundrazi. Po në politikë nifet kjo. Sepse unë nuk jam nga ata që mbajnë natë. Po jo, mbajnë vakt në vesh. Jo, kurse unë nuk jam nga ata. Domethënë jeta më ka mësuar që të paktën në marrëdhënie me njerëzit do duhet të mos jesh peng i natëve. Ngjëre duhet të kuptoj. Do të kuptoj. Po e fshehet tani. Po e thon po e fshehet tani një gjë personale që ke pasur. U jam nga ata që nuk fshehet, madje më njohin atë herë, domethënë që siç kam gjëra të i them. Marrëdhëniet tua me Berishën që pas 2013-s nuk është se kanë qenë korrekte dhe normale apo. Jo, në famyrë ti ke qenë përkundrazi. Përkundrazi. Gjatë opozitës. Domethënë gjatë. Se ti je në opozitë që nga 2013. Po, po sigurisht. Po, po, domethënë nga 2013. Po, la, e di që si intereson kjo pjesë po. Jo, se në fakt ka çështje të tjera më të rëndësishme në gjykimin. Kush është kjo që kanë letër bëra? Se ky ka qenë Berishën. Njerëz nuk i dinë më valla këto gjëra. Po, pra. Dhe dua të them pjesa personale ndikon shumë në politikë dhe unë do të kuptoj. Sa ta shpjegoj. Cili është raporti midis personales që Alibeja ka pasë Berishën dhe kësaj po bën tani publike, si ka dhënë kundër. Asgjë personale nuk ka në gjithë të qëndrimin tim. Unë nuk do ta besoj këtë gjë. Po ta them unë tani. Zonë personale dhe publike në politikë, unë i lidh. Nëse më vlerëson sinqeritetin, besoj që në këtë rast është absolutisht e sinqertë që po them. Nuk kam asgjë personale me individin, me shtetasin Sali Berisha. Përkundrazi. Po the edhe gjën tjetër, ja kam thënë në sy madje. Mund vi keq vërtet për atë se çfarë ndodhi në raportet e ti personale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të vjen keq tani që në çfarë mënyre po i prish punë? Ja, kjo është e shëndetshme. Je duke i prishur punë, pra? Jo, përkundrazi. Nëse ka njerëz që po prish punë demokratëve. Ai sa mund të prishë se ne nuk e dimë se sa është pesha juaj. Ka rëndësi për të kuptuar. Nuk ka vend fare domethënë prish punë apo jo. Nëse ka njerëz që po prish punë demokratëve, siç unë mendoj, partizë është ai thotë. Është ai. Pse? Këtë e zgjidh vota zoti Alibej. Zgjidh vota brenda partisë. Nuk po flas për çështjen e prishjes punë të rezultatit zgjedhjeve. Vota është i përcaktuar. Jo, jo, vota e ka zgjedhur. Ai po prish punë diçka tjetër. Sepse ajo që është Partia Demokratike që ne të gjithë e kemi njohur, për cilën për ca vlera i jemi afruar asaj, partia pro-perëndimore, partia e cila mbështetet tek liria e tregut, tek demokracia, shteti ligjor, prona private, e me radhë, partia ku gjithë ne, si lindi, këtu 33 vite më parë, personazhi kryesor, politik, i gjithë trajektorës historike të kësaj partie, Sali Berisha ka 2 vite e ca që e ka shëndruar, do, kërkon, po tenton, s'ka për të arritur, me thënë drejtën, ta shëndroj atë thjesht dhe vetëm në një buroj për hallin e vetë personal, një parti politike si kjo, kurse si, s'mund të përdore, po, për si një plaçk lufte. E pra, tani ju thonin që domethën pra gjithë ata që i vërtet i Partisë Demokratike. Gjithë ata që e votojnë Sali Berishën që kanë ta sqaroj edhe këtë. Disa njerëz që po mbajnë hallin e tij. Diskutime. Pra deputeti, po themi deputetët e ndryshëm, Oert Bylykbashi, apo gjithë të tjerët në radhë. Domethën janë shfaqur. Janë aty ku i rrinë në krah për hallin e Sali Berishës. Qartësisht ka vetëm një hall. E ka shprehur Erla. Halli i tij është halli i madh. Do ta zgjidh vet. Do ta zgjidh vet ka thënë. Do duhet ta zgjidhë vet. E zgjidh vet. Jo, s'ka thënë kështu. Tani çështja është që ajo partia ose ajo pjesë e PD-s nuk është mirë të thonë. Jo, çështja është në sensi është këtu, ajo parti mirë apo keq i kanë dhier 61 kandidat në këto zgjedhje. Ja ta them edhe këtë të sqaroj. Jo, 13 kandidatë është era e parë mbas 32 vitesh. Që PD-ja zyrtarisht përfaqësohet me 14 kandidat. Zoti Çani tha është sinqeritet, nuk ja kanë dalë dot si gjejnë dot. Si mundet një parti? Unë kam të vështirë ta pranoj këtë që thonë. Qëse ta bësh me Bartë Çani, domethënë do të bësh me Çani. Jo, dakor, po e kam të vështirë që kishe kohë që kishe thirrur, dhe s'kishe ardhur, mirë, domethënë, e përmirësjellje të malësh kohën të tatë. Dakor, për të sqaruar ti dhe nëpërmjet të edhe publikut. Domethënë, e para që ta kuptosh, gjë e parë nuk është çështje numrash. Ajo për cilën ne po qëndrojmë,
Partia Demokratike përqendron, nuk është çështje kandari nga peshon apo jo. Që të jesh, që Partia Demokratike të jetë partia aleate e perëndimit, te vlerat e perëndimit, që të jetë një parti e cila të distancohet nga simptomat e korrupsionit, që të jetë një parti e cila të mos i vi turp të përmend termin non grata, siç e kanë thënë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar, është kjo ajo se sfida apo vlerat tek të cilat ne shkojmë. Si ka thënë Sali Berisha, e tha në fillim e drejt, është çështje ime personale. Personale, po. Madje pretendoi, pretendoi, madje, nuk e dim. Nuk e dim, dakor, të kam pyetur, nuk e kam patur, nuk e dim. Po patjetër, se nuk ja fjalën edhe mentorit. Po sa janë mentorit. Po ai këtë çfarë? Angjëlet, ka dhënë një pyetje me këtë fundit. Jo, më gabim dialog më bukur. Ta bëjmë dialog, po, dakor. Shumë shkurtë. Është shumë bukur dialogu me dëgjuarin. E di. Se ndonjë kus gjatësh ti shumë. Pra edhe njerëzit më zgjidhën thotë, jo, nuk më zgjidhën ato njerëzit për këtë sepse e vërteta duhet të thënë deri në fund, e shkurtë siç është. E tha kështu, por ka thënë edhe gjën tjetër, e besoj që ju e mbani mend këtë. Ka thënë edhe gjën tjetër dhe kjo është ndoshta mëkati më i madh. Një parti që nuk më mbron mua, tha nuk meriton të ekzistojë dhe në fakt ky është plani që ai ka ndjekur. Kjo është vërteta deri në fund. Atë do të bëj një pyetje e Geleti, duke dhënë ai përgjigje sinqert apo jo? Po. E di që nuk e pret të pyetje. Thuaj si do duar Çani do të thënë. Jo, jo. Unë po ta them. Leta zënë për i moment, ma lejo hipotezën, se hipotezë është kjo. Leta zënë për i moment, të imaginojmë, nesër, në basë e një lobimit, anë i këtu një janë duka fantazuar, po duat të di, duat të shofë sinqeritetin e Alibeajt. Vjen lajmi, i hiqet në Grata Berishës, nga Amerikanë. Qëfar ndodhë, qëfar bën Alibeajt? Duat të di, Alibeajt, ndryshon që ndrinë dhe Berishës, apo ja? Ja të themën. Jo, po, jo, jo, po, ja të ma thuash, ma thua njerë, po jo, pasaj zhvillohet. Se po vëllohet a zhvillosh, nuk do kuptojmë do përgjigje. Teknika e përgjigjesime, me shqipen time, besoj të kuptushme për të, është e tillë. I jepet arsyetimi dhe pasat një konkluzion. Do përdo ma bëndre, ma bëj qefin mojës e rave. Thuaj, po ndryshon, jo ndryshon, jo ndryshon dhe pasaj e në bëllohet. Do të themë për qefin ty edhe gjithë publikut, sepse ka një arsye. Po ndryshon apo jo nuk ndryshon? Sepse ka një arsye. Ja do të themun, jo nuk ndryshon. E di pse? Në qofse do të ishte vetëm çështja e non gratës. Se atë përmendë deri tani, bro. Nëse do të ishte vetëm çështja e non gratës, e udhës do të ishte që qëndrimi po ndaj non gratës për sa kohë që ligjërisht ajo qëndron, nëse me një vendim gjyqi apo politikisht apo me lobim, me çfarë ka ndodhur. Po pastaj se kam nga nesër. Po ama ka ndodhur disa ngjarje të tjera. Pra non gratës është alibi që ju keni për të përjashtuar Berishën. Po ma dëgjoj tani se unë të kuptoj edhe kur do atë që do të thuash. Thuajn pasti ta them deri në fund. Nëse do të ishte vetëm kjo? Po. Do të rigjeshe? Nëse, jo unë, jo. Është çështje ligjore. Po ka ndodhur diçka tjetër. Nëse ka vërtet një arsye më të fortë se sa kjo, ka disa arsye, po një arsye më të fortë që lidhet me non gratën, ishte sjellja e Sali Berishës mbas atij momenti. I ndershme ishte në momentin e parë kur tha, është halli im, do ta zgjidh vetë. Ama në momentin kur tha një parti nuk duhet ekzistojë nëse s'më mbron mua. Një. Në momentin kur erdhi dhe sulmoi në 8 janar Partinë Demokratike, në momentin kur në prill ju tha, jo në prill, në mars në fakt, shkoj dhe fut në sqetun e i partije të majt, si që ishte Ilir Meta. Në momentin kur shkoj në 30 prill, ku i tha, mos bëj struktura paralele, sepse këto nuk është të mbrojnë ty, thjesht dhe vetëm dëmtojnë demokratët, si që pëndodhë, thani. Kur i tha, dil vetëm me një kandidat, të dalim, me një kandidat për demokratët. Po kjo është histori shumë e gjatë, po futëm këtu, se ne kemi trajtuar këtu në këtë studio të gjithë historinë, edhe sinqeritetin e pjesës tuaj. Pra li bën fjalë, nuk më jam të marrë me gratë, ka bën më katë të tjera. Dhe kjo është një arsye. Sigurisht se tha pak më parë që Berishizmi ka vdekur. Ka qenë thjesht azhësimi i Partisë Demokratike. Mendoj se ishte në gratë që kishte pengesa që. Ka edhe një arsye tjetër akoma më të madhe Çani, domethënë, në këto momente. Evi ton, jeton në politikë. Unë nuk besoj, unë nuk besoj, po kam prova. Zoti Alibea, ju që i mendoni, ju dakord se nuk mos bëjmë monologje. I mendoni të gjitha këto, dakord i renditë. Atëra nuk do ishte më ndershme që ju të shkëputeni, se nuk është hera parë që shkëputen në individ që nuk e mendoj si shumica atje, shkëputen dhe bëjnë një parti tjetër. Në PD, së shë hera parë që mendoj. Dhe këtë punë, sepse është e rëndësishme edhe kjo. Është çështja e vullnetit të shumicës në parti. Ka edhe një arsye akoma më të madhe se sa kjo, pra çështja e non gratës apo jo, çështja e sjelljes pas non gratës. Nuk mund të pranohet sot. Shoqëria shqiptare po doni ju. E mbi të gjitha edhe demokratët, sepse për ata, po them në një farë mënyrë kam deri dhe privilegjin ti përfaqësoj, që të vazhdojë të përballet me një regjim me një ofertë të stër vjetër. Nuk mund të vazhdojnë fosile politike që të shiten sot si oferta e re në favor të demokratëve dhe shqiptarëve. Do duhet të mësohemi me
me riciklimin, me ndryshimin e elitave politike. Gjithë jemi për ndryshimin e elitave politike. Po nëse shqiptarët dhe demokratët në shumicë nuk do ta përqafojnë këtë filozofi tuaj. Po ndërkohë do t'ja, ndërkohë ne jemi qenie të arsyeshme dhe un po t'ja prova se pse kjo situatë nuk ndodhi në 2013-ën, ra nga qeverisja apo jo? Ra nga qeverisja. Dhe ra madje duke thënë edhe që nisja ime është pa rikthim apo jo? E pra tani, me çfarë do të thonë? Nuk kemi kavje demokratët nuk janë kavje eksperimentale që sa herë të ketë nevojë Sali Berisha të bëj rikthimet e tij të radhës. Ndërkohë demokratët, ndërkohë demokratët vuajnë. Dakor? Kështu që unë besoj se qenë të arsyeshme, si të vetmin mjet për të hequr ulzim bash në fakt. Do duhet të ecim me ca rregulla që edhe bota qytetëruar i pranon. Në rrëfimin e ndryshimit elitave, besoj që është një nga virtytë e demokracisë. Ne elitave jemi plotësisht dakord të gjithë, po. Në rrëfimin tuaj, zoti Alibe, folët për një edhe pse jemi në prag zgjedhjeve vendore, duam zduam në një diskutim me juve çështja do shkoj për te zgjedhjeve. Po ju thatë që pas 2013-s kishit atë kundërshtit tuaja para në fakt, para. Por që publikisht në Partinë Demokratike askush nuk dinte jashtë dhe brenda pa kush mund të konsiderohej si një lloj kundërshtari i Sali Berishës. Natkoh. Madje. No? Deri kohë të fundit. U desh të flisni në Shtetet e Bashkuara që brenda PD-s të ngrinin kokë njerëzit që nuk ishin dakord me Sali Berishën. Madje kishte edhe nga ata të penduar të mdhej që dolën thanë që në emër të Berishës ne kemi manipuluar votat për të nxjerrë Lulzim Bashën kryetar. Është vërtet, është vërtet. Pra, e gjithë kjo histori që ndodhi në Partinë Demokratike, duket se nuk ka të bëjë shumë me çështjet ideologjike, sepse në fund fundit çështjet ideologjike, ai që ka parimet politike, ai që i ka shpërthen dhe thot, kjo është via që dua unë të ndjek, dhe nëse unë nuk gjej veten në këtë parti, iki. Kjo gjë nuk ndodhi. As me Juve? Mund ta bëj një komentun? As me të tjerë. Por, në këtë moment, kur folën Shtetet e Bashkuara, u duk si kur u krijua këj grupimi tashi dhe po shkojmë pas këti të fortit se me shpres për na heq ky Berishën që na ka zënë rrugën. Dhe qëfar ndodhi? Ndodhi ajo që ndodhi që Berisha bërja të foltore në famshme dhe tani jemi në fazën kur ju thoni ne jemi Partia Demokratike. Sa se të mundat tani për të korektes. Unë po ju pyes juve me që jeni ju këtu dhe ju jeni kryetari i komanduar. Pyetja ime është për juve personalisht dhe për bashkëpunëtorët tuaj, kjo pjesa tjetër si quhet? Ja ta them. Ju thatë që ajo nuk ekziston. Jo, nuk e thash këtë. Nuk quhet. Se keni dëgjuar, nuk e thash. Partia Demokratike. Jo, nuk është pjesë e Partisë Demokratike. Çfarë janë këta njerëz? Ja ta them. Të cilët e kuptova. Realiteti ka treguar që janë shumicë në atë që po e quajmë Bashkësia e Demokratëve. Çfarë janë për ju ata? Tani kjo historia me shumicën e pakicës po them edhe një herë. Kjo nuk përcakton çfarë është e drejtë apo jo. Ne besojmë ata që jemi, aq sa jemi, që jemi me të drejtën. Cila është e drejta? E drejta është të qenit koherent në vlerat dhe në identitetin që Partia Demokratike ka. Po me të drejtën mund të jeni zoti Alibej. Po nëse këtë partinë e madhe ju e ktheni në forcë të tretë dhe të katërt, do ja përgjigje edhe këtë. Po ja përgjigje për atë çfarë mentori tha. Pra, mentor, se dëgjoj gjithmonë këtë histori shumicë pakic. Pak rëndësi ka. Për mua, personalisht siç unë e shoh në stadin aktual të zhvillimit edhe të shoqërisë, po edhe në momentin e shumicës nuk do të thotë është i drejtë, kjo nuk ka diskutim, kështu që ne besojmë që kjo është e drejta. Sot shqiptarët na besojnë atë mas, besojmë ne dhe në të bëjmë maksimumin që nesër ta besojnë më shumë. Tani më thënë diçka tjetër shumë të rëndësishme dhe jam plotësisht dakord me ty. Po flas për juve çfarë është sot? Çfarë është ky grupi sot? E kuptova, që sot është në zgjedhje. E mbaj mend. Ai grupi tjetër nuk është gjë tjetër vetë se siç del edhe nga fleta e votimit, që ta bëj thjesht edhe për ta kuptuar njerëzit, është bashkimi përfitore, një subjekt elektoral i cili ka për parti udhëheqëse Partinë e Lirisë, ndryshe thënë Ilir Metajin. Është zgjedhja e tyre.
Ne kemi, askush nga ne nuk ka të drejtë të qortojë. Ky është etiketim i majorancës me qëllim për të goditur opozitën. Ky mund të jetë opinioni juaj. Un po them, sepse në fushatë elektorale, majoranca nuk ju adreson juve si kundërshtar, i adresohet pikërisht Berishës. E diskutojmë edhe atë. Po un po them, më pyetë se çfarë përfaqësojnë. Përfaqësojnë. Jo, çfarë janë për ju? Çfarë i quhen ata? Përfaqësojnë Partinë e Lirisë. Janë futur në një proces zgjedhor. Mbas shumë e shumë lutjesh ku ne besonim që ata ishin demokrat, që ishin në të njëjtën trajektore, brenda të njëjtit kuadër të vlerave ata politike. Ata janë partia po, dhe në fund po ju që zgjedhja e tyre, po në PD çfarë kanë bërë tani? Ta them edhe atë. Zgjedhja e tyre e lirë me sa duket, ishte që më mirë shkojmë me Ilir Metajin sesa të qëndrojmë në shtëpinë e tyre që është Partia Demokratike. Unë këtu ndoshta edhe nuk kam ndonjë aftësi të madhe për të qortuar. Mund të qortohesha në qofse unë dhe kolegët e mi, në qofse gjatë gjithë periudhës nuk do të kishim bërë maksimumin e sforcove për t'i bindur ata, pra aq sa ç'mundet, t'i bindim ne, që duhet të qëndronim, okay. Që duhet të qëndronim këtyre vlerave që është Partia Demokratike. Mirë, pra kanë zgjedhur ata të shkojnë me Ilir Meta, pjesa tjetër, zgjedhja e tyre. Po 5 veta s'kemi që duan ta diktojnë neve se çfarë do të bëjmë. Kjo është përgjigje. Po 5 veta ata pse do na diktojnë neve se çfarë do bëjmë? Diçka tjetër do politikisht. Diçka tjetër mentor se ma bën nëse ke interpretuar. Po ne nuk e morëm ne përgjigjen. Ajo që ishte pak më parë se besove o e kuptova unë sikur the që ndodhi, domethënë për shkak të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk e mohoj faktin që Partia Demokratike ndoshta do duhet kishte gjetur forca brenda vetes që shumë kohë më parë, madje me një lloj bonsensi politik do duhet ishte bërë që në 2013 edhe me përfshirjen e Sali Berishës në faktin që kur tha un po iki nuk rikthehem më, që të kishte ndodhur ky proces rinovimia, reflektimia, që si të duash. Ja, pra e kishte shansin Lulzim Basha për ta bërë këtë. Dhe megjithatë, është i vërtet fakti që nga momenti që u vendos, u caktua si non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo se çfarë u bë konkrete për Partinë Demokratike, për përfaqësuesit e Partisë Demokratike ishte dy dilema, ishte thjesht o të shkonin mbas hallit personal të Sali Berishës ose të ruanin Partinë Demokratike duke sakrifikuar gjithçka dhe besoj që nuk ishte sakrifice madhe dhe u zgjodh kjo e dyta. Është e vërtet, po e përsëris edhe një herë. Ndoshta do të ishte mirë që kjo gjë të kishte ndodhur shumë kohë më parë, megjithatë, më mirë vonë se sa kur, dhe më mirë kur aleatët, ata të cilët janë Partisë Demokratike, Shtetet e Bashkuara, kanë qenë historikisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, erdhën dhe thanë për të mirën e Partisë Demokratike. Qëndrojmë tutje ka aleati. Kjo është përgjigje. Ka një para se t'ia fjalën çoni kam një pyetje. Ka një përkufizim në këtë, pavarësisht se ju keni një tjetër përkufizim për pjesën tjetër, ne për çështje vetëm për çështje si e mërtese i themi Partia Demokratike e zotit Berisha dhe Partia Zyrtare dhe për shkak të deontologjisë gazetareske nuk do duhet të ndodhte në fakt sepse korrektesa e do. Tashi ne një emër do ja vëmë për ta identifikuar. Ti je mentori, ti nuk je Ariani. Mentor Kikia. Tani kjo nuk ka, është e mira që ti të thuash. Nuk ka shumë. E kuptoj teknikën e medias për të krijuar konfuzion. Po kjo është e konfuzioni. Zoti Alibej, kam një pyetje. Jo, tani ku je mentor? Shoqata drejtorëve nuk mund të themi. Një sekond. Po një moment, mentor, një sekond. Quaje Partia e Lirisë, Bashkimi për Fitore si quhen, kryesuar nga Ilir Meta. Tani pyetja është kjo. Nuk i jemi referuar vetëm në zgjedhja jashtë, i jemi referuar gjatë gjithë këtyre. Ka një përfizim për ju që jeni ende në Partinë Demokratike, që grupimi juaj është me një mision, thjesht anti-Berish. Është komenti ytë kjo? Jo, nuk është komenti. Te e kam lexuar të artikuluar nga njerëz pranë Berishës, që ju jeni me një mision për llogari të Shteteve Bashkuara vetëm për të luftuar Sali Berishën dhe jo për të reformuar, për të orientuar etj. I Bashkimit Përfitore. Ta quaj. Do të dëgjosh opinionin ton? Po. Je interesuar? Patjetër. Okej. Sigurisht që ai që quhet mision është në fakt, dhe misioni në fakt është për të ruajtur Partinë Demokratike e para. Sepse Partia Demokratike është ndodhur nën agresion, i dashur mentor,
është ndodhur në agresion nga brenda, nga Sali Berisha, për të gjitha arsyet që unë i lësova pak më parë, është ndodhur nën agresion dhe nga jashtë, edhe nga pushteti, i cili është i vetmi i cili fërkon barkun në fakt, nga kjo se çfarë po i ndodh Partisë Demokratike për hallin personal të Sali Berishës. E para kjo. E dyta, ajo se çfarë ne besojmë që është mision, jo vetëm joni në fakt, po i gjithë shoqërisë shqiptare, është t'i jepet fund tranzicionit të këtij vendi 33 vjeçar, i cili përfaqësohet po nga Sali Berisha, po nga Ilin Metaj, po nga Edi Rama. Jeni në koordinim me ambasadën e Shtetit të Bashkuar në këtë lëvizje politike? Unë të them të gjë, kjo nuk është çështje as koordinimi dhe as kukulla që lëvizen me tela. Për të qenë fare i sinqert tani, siç ma tha Çani pak parë. Jo, është interesi i Partisë Demokratike që ajo që është aleancë, janë vlerat që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbartin dhe që kanë investuar në Shqipëri, edhe me tan kufirit verior të Shqipërisë. Unë besoj që kjo është mision politik. Pjesë e këtij misioni është kandidimi në zgjedhjet vendore për të prishur punë kandidatëve të opozitës. Ju mund ta shihni si prishje punë, në fakt nuk ka fare lidhje me prishje punë. Po pse vetëm në disa bashki? Po ta shpjegoj edhe këtë. E para, nuk ka lidhje me prishje punë. Sigurisht ata të cilët mund t'rregohen të paaft për të fituar, mund të thonë na prishi punë këy, na prishi punë atje. Unë besoj që jemi në demokraci, apo jo? Sigurisht. Dhe në demokraci, çfarë çdo kush, çdo formacion politik ka të drejtë të kandidojë, apo jo? Zbesoj kemi arritur në nivelet e tilla që themi që po të kandidosh. Po pra, po nëse nuk do fitoni, a do mbani përgjegjësi për faktin që e çoni atë PD-në vetme dhe zyrtarën në forcë të tretë apo të katërt. Se kuptoj, domethënë ndjesinë, domethënë, mbaj mend sepse do t'ia përgjigje. Jo, jo, se këtu tani, jo, unë një problem kam. Edhe dikush është problemi im. Okej, ju na korrigjoni për çështjen e PD-ja zyrtare, PD-ja Vulës, PD-ja Berishës. Kjo është një terminologji që e kemi përdorur ne këtu nëpër studio. Mirë, mund ta keni. Unë një pyetje kam. Ju vetëm drejtën për të thënë. Vend të prishjes mund të jetë fjalë kandidatët tuaj mund të kontribuojnë për të mbetur në pushtet socialistët. Merreni si të doni. Ajo se çfarë është detyrimi ynë është për të përfaqësuar, dhe ju dini fare mirë që në zgjedhje ata që janë kandidat, shilla bashkiak, apo përfaqësuar gjashtë një bashkiake. Përfaqësojnë. Do ta them edhe këtë, mos u pezmatose, do ta them përgjigjen. Nuk pezmatohem unë fare, po për të thënë përfaqësimi, është përfaqësimi, është përfaqësimi. 61 bashki duhet ta përfaqësoni. Kur të mbarosh pastaj do ta përgjigje, domethënë. Bebe. Qeshu pak sepse është më mirë domethënë kur të marrësh përgjigje. Nuk qeshëm, un jam serioz, po pres pyetje serioze. Përfaqësimi, i cili është përfaqësimi i asaj shtrese të shoqërisë, e cila nuk e do mentor. Nuk e do Sali Berishën, nuk e do Edi Rama, nuk e do Ilir Metën, nuk e do të gjithë politikën 33 vjeçare të vjetruar. Lotësisht dakord me këtë qasje. Qëndrimi është misioni dhe pozicioni. Por nëse këtë filozofi tuaj nuk do ta përfaqësojnë qytetarët, a do mbani ju përgjegjësi pra se do ta përcaktoj votën në datë 14 maj? Sigurisht, sigurisht. Po unë e thashë. Kjo është një vot në një farë mënyrë nëse përqafojnë këtë që ju thoni këtë filozofi apo jo? E ka, edhe atë element. Po ju them edhe gjën tjetër. Për t'ju marrë një shembull, edhe për të hequr dhe merakun tuaj por edhe të publikut. Sa mirë do të ishte. Ne kemi merak po dën se është është e vetmja opozitë e vendit. E kuptoj. Këtu ke të drejtë. Është e vetë partia demokratike, është e vetmja opozitë. Pastaj fatet e secilit, se çan ndodh me ju personalisht, se çan ndodh me Sali Berishën, kjo s'na hyn kur. Është çështja tek mbajtja penge opozitës vendit. Ky është interesi. Tani dëshmoj pa kursin, në fakt nuk është. Nuk është nuk këtë kurs kam. Opozita, që është partia demokratike, e vetmja parti demokratike në fakt. Zyrtare do ta quani ti. Ka detyrimin për të përfaqësuar atë shtres të shoqërisë që ne besojmë është shumë, e cila është deri këtu me gjithë politikën e vjetër 33 vjeçare, të përfaqësuar nga këto tre fosile politike që quaj unë. Dakor? Sa do të arrijmë? Po ju nuk jeni fort të rinj. Kështu në filozofi, sepse Partia Demokratike jeni ju se largimi i Berishës fizikisht për kësaj partie nuk do të thotë do dilja. Nuk do të thotë që Partia Demokratike u ri për të ri, u ri themelua, u ri krijuar. Ke shumë të drejtë. Nuk ka lidhje fare me individët se sa me frymën apo frymëzimin apo mentalitetin që quhet berishizëm. Dhe po them diçka tjetër për të mos i mbetë merak askujt, ë. E di kush është berishisti më i madh sot? Sot është Rama. I cili është asgjë më shumë, asgjë më pak, se sa ndjekësi fanatik i asaj mënyre, se si Berisha koncepton ai vetë, dhe kur e ka vënë në jetë, se si e koncepton mënyrën e marrjes pushtetit dhe të mbajtjes së pushtetit, për të qenë të qartë për këdo tashmë. Çfarë ka ndodhur në Partinë Demokratike? Ka gjetur
si që duke e thatë pak më parë, duke marrë spunto nga jo se që parë ndodhi, këtu e dy vite më parë, në majtë dy viteve më parë, pra për që ishte momenti i cili provokoj në fakt edhe këtë qëndrim të ri brënda Partisë Demokratike, ka ndodhur një proces brënda Partisë Demokratike, janë gjetur forca, e diun me dhimbje brënda Partisë Demokratike, për të shkëputur nga kjo lloj mendësie. Unë e di që është e dhimbshme, brënda Partisë Demokratike të ndodhte që lideri historik, dyherë president, dyherë kryeministër, njëri i adhuruar, më ka qenë i adhuruar, brënda Partisë Demokratike ka qenë i adhuruar, që do duhet të vinte një moment, dhe sa mirë që erdhi një moment që u gjetën edhe forca brenda Partisë Demokratike për të shpëtuar Partinë Demokratike, për ndryshe do të shkonte në varr bashkë me Fundin Politik Sali Berishës. Besoj që kemi gjetur gjën më të mirë në këtë rast. E keni shpëtuar ju Partinë Demokratike? Ne besojmë, besojmë, askush nuk e ka të vërtetën. Besojmë që duke treguar publikisht në një kohë relativisht të gjatë, tashmë, që kemi arritur të distancohemi të themi nga mendësia e mbajtjes së pushtetit brenda partisë, mbajtjes së pushtetit me çdo kusht, të shndrimit të një partie, të një mburoje, të një bunkeri anti-amerikan, të mos lejimit, nuk është shoqëruar me lëvizje të mbështetjes në publik dhe në antarësinë e Partisë Demokratike. Do ta shohim me ata. Po po thosha këtë gjën tjetër. A kemi arritur që s'është kështu në bazë? Kemi arritur gjën tjetër që Partia Demokratike sot nuk konsiderohet si një bazë anti-amerikane, anti-amerikane dhe anti-britanike në Shqipëri, siç në fakt ishte tentacioni që donte të bënte Sali Berisha. Ky do të ishte fundi i Partisë Demokratike. Se më shoni ka shumë kësaj teze. Pyetja është, do ta them edhe atë se është e rëndësishme. Pyetja është kur do të jepen provat? Po, ky është një proces. Nëse 14 maj do t'rregoj që ajo pjesa e Berishës do fitoj më shumë se pjesa juaj, çfarë do të thotë që ata janë anti-amerikan, anti-britanik? Nuk ka rëndësi fare zgjedhjet e tyre. Unë po them se nuk fitoni zgjedhjet një herë, dy herë, mund të shndroni shoqata Atlantikut Veriore pastaj. Po va them atë, si doni konsiderojeni ju. Ju e konsiderojnë si doni, sigurisht jemi në universitetin e publikut, po ju them një proces dhe po bëj një shembull, më fal se do ta thosha pak më parë, se më pyete. Po kujtoni Partinë Demokratike në 1991, nuk e dija më mënta në falu. Që nuk i fitoj me njerë zhjetit, po i fitoj... E pra, i fitoj pas një viti. Që do të thot? Pra ju do bëni atë që bëri Berisha në 91, do të bëni ju tani në 2023, në 2025. Për qënë korekt nuk e se ka bërë Sali Berisha. Po them, mora shumë mu Sali Berisha. E, mos e me shemull atë, se po t'ish korekt do të thosh që tjetër, që në 22 mars të 1992, kur Partia Demokratike erdi në qeverisje si parti po themi anti-establishment. Pra kuptova, ju në këto zgjedhje nuk mos fitoni, por do vitni avash avash. Erdhi me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasadorin Ryerson, apo edhe bekimin që mori në fakt nga James Baker. Që do të thotë, këto janë vlerat, dhe në fakt ky është procesi që mund të. Ju keni shpresat ke SBA-ja që do ju sjellë ajo në pushtet. Tek qendresa e asaj pjese të shoqërisë shqiptare, e cila kërkon të jap fund së shkuarës, tranzicionit dhe do që në këtë vend si dhe në gjithë perëndimin, atje ku aspirojmë të shkojmë, me kemi edhe vend antar i NATO-s, të vendosen ligjësitë politike të demokracisë, siç janë rotacioni politik, respektimi i shtetit të drejtës, po, dhe respektimi i votës lirë, i votës lirë të antarësisë, atë e përcakton antarësia. Sigurisht dhe i votës lirë. Dhe brenda Partisë Demokratike sot respektohet kjo punë. Kushdo tjetër ama që shkëputet dhe shkon dhe migron në një parti të majtë ka bërë zgjedhjen e tij, po nuk është më pjesë e Partisë Demokratike. Besoj se tani për të thënë gjëra siç janë dhe për të marrë me perceptimin se politika është perceptim mbi të gjitha, nuk është para se dihet fakt edhe kështu është ose e vërtet. Politika është nuk është një shkencë eksakte, e kupton? Kështu që është më së shumti perceptim dhe këtë e dimë të gjithë. Ali Beja sigurisht që sot mund ta mohoj dhe mund të gjej argumenta sa doj se është drejtë e tij, por një gjë dihet dhe këtë nuk mund të askush, jo ne që jemi thjesht observator politikës, por ata që merren me politikë dhe vetë Dirama po tihet këtu, do ta thoshte këtë gjë. Kur them Dirama, do të them kundërshtari normali i opozitës sot. Ali Beja ka një shans që ai nuk e komenton kështu ose nuk mundohet të mos e shofi, të mos e lexoj kështu. Ka një shans që pasaq që ndodhi doktorit, pas Nongradës, Ribeja ka një shansë, si që tha dhe vetë, isha i vetëmi në kryetar, më mbeti kjo punë dorë, se mund të mërë dikush tjetër. Jo, një tjetër në bazë të votimit, eventual nëse do të ndodhë. Nuk ka rëndësi. Ka rëndësi. Por një gjë, jo, kanë fjanë këta teknikët, a që ndodhi, i mbeti Ribejt. Pra ambicia që ka Ribejt dhe për vlerat që a i do të përqoj,
Këtu nuk kam asnjë koment, është drejtë e tij. Në politikë njerëzit që merren në politikë po s'kan ambicie koca merren. Kështu që s'kam çfarë të them para, bile kanë thënë herë tjera. Nuk e gjykoj fare un pse do të marri PD-n, madje them që ai do të marrë Veselin. Po mos harrojmë një gjë. Në kontekstin aktual, Alibeja thjesht ka shans. Sepse sigurisht ishim në një kontekst tjetër, gjykata nuk do kishte marrë të vendim që mori. Dhe Alibeja di shumë mirë që atje brenda, në bazë rezultati sondazhesh apo zgjedhjesh të marsit të kaluar, apo këto zgjedhje do bën tani, Alibeja do ishte një fraksion brenda PD-s. Më kupton? Dhe kaq, Alibeja dhe njerëzit që e mbështesin sot në PD, le ta themi, përfitojnë nga një lloj drejtësie e cila po e favorizon këtë grupim. Dhe unë po të isha në vend të Alibejt, do thoshja pri sekond të kap shansin. Në do njërë është dhe shansë politika. Po pse jo, pse jo, dhe këtu nuk është fajti. Pushteti do të përçaj për donë. Amerikanët janë kutur Berishës. Pa. Amerikanët do pushtesi çdo Alibeja që të vinte atje. Ska në cifare. Orë sot Alibeja ka ambicje i der balazi, është aji. Pra, du të themi këtë kontekst, jemi të ndershëm, që sot, Engeleda Alibejaj përfiton nga dy faktorë që po e japin tavolinë partinë, nëse do japin Veselinë, janë gringot, si që quajmë me për këtë li, Amerikanët, janë dhe pushteti, pa tjetër. Ky është perceptimi, dhe këtu nuk bëj debat me Alibejaj, fare. Ky është perceptimi publik. Një sekundë. Me që jemi këtu, dhe me që ti nuk arron pyetjet, unë duhet të bashkan gjithë kësaj, s'ka lidhje direkte me të që thash, dhe një pyetje me i forflasin për gringot, për Amerikanët. Alibeja e di shumë mirë, besoj të ta thotë të sotë dhe pranoj, që në zgjedhjet që sa përkaluan për prezident, Enkeleta Alibeja ishte emri i lakuar për të qenë prezident i Shqipërisë. Një sekund, për një sekund, po kjo nuk është thashe them, dhe a i më të mojë, po ka ca njerës që jetin, po i du tjetin dershëm. Pyte ime është, pse nuk e më bështetën Amerikanët? Ose pse Amerikanët thani jo Alibeja, jo a i? A mund të thotë sotë Enkeleta Alibeja këti që? Cila ishte arsyeja që Amerikanët i thanë jo për prezident? Kjo fundin pasaj është... Kjo nuk është konspiracion, e bërë dhe ti e di. Nuk është konspiracion. Është qështje konspirative, dhe më tënë. Ti e mërë këtë gjë? Ti e mërë këtë gjë? Pjesa e parë ishte e shirozi që mërë. Më falë, të të dytë remonë. Po kujdesë, ata që po t'i gjënë e dinë. Unë t'a theme 7 herë me zëtë lartë. Më dëgjo. Po nuk është blofi, ti e di që nuk është blof. Është blofi ju, domethënë, po mund t'i thuash. Çka qen emri jot ka qen? Mund ta mund të thashë që emri jot ka qen në listën e favoritëve për çë prezidenti i Shqipërisë? Jo, pra jo. Mi po me çaj lidhti këtu për me çështjen e PD-s? Po flisje për amerikanët pra. Që ne me amerikanët e lart. Po se bështet. Ne flasim për një gjë më serioze se sa ka. Do të thoshim po ali bëj prezident. Për një gjë më serioze se sa ka. Ka qen kundër. Për një gjë më serioze. Dijani bëj pse kanë qen kundër ata? Për emrin. Për këtë personazhin këtu kanë qen kundër. Ali bëj di shumë mirë. Nuk e di pse se pranon. Ja ta histori tjetër. Ta them, kur të mësosh ke emisioni yt se besoj është jemi pritur. Është i aft. Jemi pritur. Pyetja është e aftë domun për emisionin tënd. Tani këtu flasim. Emisioni im është shumë serioz edhe pse buzqesh. Di. Absolutisht. Dhe këtë gjë po them. Është vërtet aftë me buzqesh. Un kam prova për të gjë them. Po pra, dakor. Prandaj nuk është bllof. Dakor. Atëherë të vazhdoj për gjë. Prova audio. Të vazhdoj për gjë. Audio. Dakor. Të vazhdoj për gjë. Kam fjalë që është për të gjë ngjelë. Ti di që zgjenia asnjëherë. E di. Un mund buzqesh. E di. Mund bëni pa tu, por nuk gjenia. E kuptoj. E kuptoj. Tani po flas për gjën tjetër që ishte më serioze. Ishte më serioze, sa kaq. Dakor. Sigurisht që nuk është i vërtet fakti që jam këtu e para për ambicjet personale, që ti je i qartë ti do kush do të. Jo, do doja të isha për ambicjet personale. Ja, për ta seriozë. Se unë legjitimoj ambicjet personale. Nuk jam unë nga ata të cilët ambicjet personale. Unë nuk kam ambicjet personale. E kene, tu e kam dysh ekuacionin. U them, po nuk do vete, nuk do atë dhe unë. Unë s'jam të ekuacionin. E kene, tu nuk i besoj. S'jam të ekuacionin pragmatist, qani. Nuk i besoj hipokritve. Hipokritve. Dhe njerëzve të cilët. Të cilët. Janë mashtrus në thelb, të cilët dhe unë dua atë dhe unë, dhe pasaj vetën. Jo, unë dua vetën, pasaj dua atë dhe unë. Qo se në bia i thot, unë dua atë dhe unë, pasaj vetën, nuk i besoj. Këto i theti tani, tani më dëgjo shpjegimin. Ose theti që s'kam ambicje personale, pra. Po pra, nuk kam ambicje personale të tipit që të va ambicjet personale. Kjo është dëshpëru se ali bia i? Mos u dëshpëro. Mos u dëshpëro, sepse ka dhe modelet të tila. Jo, nuk ka. Dakor. E ke përbalë. Tani un po them manualet politike. Po dakor, ato që ke lexuar është ditë gjatë. Tani po them ato se çfarë ato që lexosh ti. Nuk ta nxjerr asnjë personazh tip. Okej, çani ti mund të vazhdosh domethënë sepse un besoj që kjo është tjetër, domethënë është regjistri i diskutimit, ke të drejtën tënde për ta thënë. Un kam një detyrim për ta thënë atë para publikut dhe para demokratëve. E para, nuk është Partia Demokratike këtu ku është
saj ndihmës së pushtetit apo të gringove siç i quan ti. Jo, është zgjedhje e lirë e të gjithë atyre njerëzve, të cilët zgjodhën të rezistonin në një situatë shumë të vështirë, do ta them edhe gjyqit. Po, do ta them edhe gjyqit. Po, e kishte për ulën, jo për edhe të gjyqit. Do ta them edhe këtyre dy faktorëve atë, sepse nëse ka pasur te çështja e gjyqit, një të favorizuar, ai ka qenë Sali Berisha. Pse? Sepse ju harroni një gjë. Kush ishte njeriu që shkoi në gjykat? Ishte Sali Berisha. Mos hapro pas atë. Cili ishte vend, cili ishte gjyqtari? Mos i fut pas. Mos i futemi temën e gjyqit se dalim dot pastaj. Mos i fut nga çështjet më të dashura të mia, që është profesioni im. Ora ti futi po të jera, po nuk ka vlerë për publikun. Jo, sepse kjo ka shumë rëndësi. E di se ka shumë rëndësi për të nxjerr konkluzionin. Se po të mos ishte kjo gjykat. Kan kaluar. Po të mos ishte kjo gjykat. Dhe Amerika ka vendimin gjykatës. Ti s'u vendit votohet tani ka gjëra më shumë se për të. Ai vendimi shkallës par që e morën e blen me një gjyqtar i cili dije që ishte në kthinën pse kështu po ashtu ishte pra ma provon që e blen atë gjyqtar se ka thënë vet çka ka thënë se e ka thënë vet çka ka thënë ai gjyqtar në shkallën e parë kur shkoi ka thënë që un kam punuar të afërmit e atij kam punuar me Sali Berishën edhe kishte konflikt interesi. Po se këta të apelit kishin punuar gjë me juve me që e kthyen se jo, ata nuk bën gjë tjetër. Ata nuk bën gjë tjetër veç se zbatuan. Kjo është një çështje që i takon drejtësisë tani edhe kur të çështje drejtësie siç e thotë edhe era. Tani do të përmbysë perceptimin publik. Unë do të them pushtetin dhe amerikanët publiku ti sot nuk do të kishe vulën. Unë do jap faktet, do t'ia rikujtoj publikut në mënyrë që publiku të krijoj perceptimin e tij, na gjykojnë ata. Unë besoj nuk e kanë memorie kaq të shkurtër për të kuptuar që nëse ka pasur një njerëz i ndihmuar nga pushteti, ka qenë vetëm Sali Berisha, sepse telendisja telendisja dyrëve të gjykatës ishte vetëm favorizim për Sali Berishën, i cili e dinte fare mirë, të lutem fare mirë që unë jam korrekt, jam gjithë kohës korrekt. Sali Berisha ka vetëm gjysmën e numëruesve zotëri. Edhe sot Sali Berisha pas i lekë nga buxheti i shtetit. Ja ta them. Ja ta them. Apo le. Do të jetë këtë përgjigje. Ja ta them këtë përgjigje. Të regjimit. Shumë mirë që sonë, mos e shumë mirë që sonë, shumë mirë që sonë. Por unë do të thuaj dhe të bëj në këtë drejtën ti për të bërë këtë drejtën ti për ja do ta them edhe rezultati është favorizon. Se duhet të ndriçoj pak çanin në të vërtetën. Rezultati burokratik është favorizon. Jo nuk është burokratik. Tani shohim rezultatin e zgjedhjes. Ja po ta them, por para se shkojmë te rezultati i zgjedhjes, po ta them edhe gjë tjetër. Jo po ta them edhe gjë tjetër. Jo, nuk është ajo. Para se shkojmë atje, sepse unë kam njëri imagjive, imagjive i bëjnë dikush tjetër. Si më the, punën e parave, punën e parave, parave nga shteti. Pyetja, më fal, ja po ta them sot. Ja po ta them tani. Dëgjoje. Sot, shifë orën sa e ke, shifë edhe datën, shifë edhe datën. Sot, në llogarit e Partisë Demokratike është zero. E di pse apo jo? Po pse? Sepse pushteti me zgjatimet e tij, qoftë edhe në KQZ, po të duash ti, po të duash ti, është e vetë një parti e cila nga gjitha partitë e tjera që do të marr fondin vjetor, është e vetmja një parti, Partia Demokratike, që nuk ja ka dhënë këto. Pse? Pse? Nuk e dim. Jo, po s'ka marrë as PD-ja pra, nuk është se s'ka marrë vetëm PD-ja. Pyetja tjetër, si ndan buxheti, po sigurisht pra, se po ti merrte PD-ja, do ti merrte edhe PD-ja. Megjithatë, jo, s'pa pozoj fare, sepse po thënë tjetër. E vetmja si ka marrë askush. E vetmja, jo, është e vetmja parti PD-ja. Shteti është ti kam. Ndërkohë po them gjën tjetër, po them gjën tjetër, po i kanë hallin PS-s ti. Unë partia ku më dëgjova ata, jo po jo. Ah. Jo, jo pra ti në kuptimin, po ata të cilët po dëgjojnë. O Partia Socialiste është ajo e cila sot që flasim ka shpenzuar për fushat nga buxheti i shtetit, e ka me shifër të sakt të nxjerr nga të dhënat e tyre, 437 milion euro. Kur? Tendera. Në cilat zgjedhje? Prokurime. Në cilat zgjedhje? Nga janari deri tani që flasim. Për këto zgjedhje. A ti thua ka abuzuar, ka abuzuar. Pyetja e madhe që kam unë tani, pyetja e madhe, kjo partia tjetër. Ja se kam dhe unë një pyetje tjetër para se të shkojmë në reklama. Ku i gjejnë parat këta të BF-s a faltores që si doni që bëjnë gjitha të investime? Edhe i kemi pyetur, në fakt, po ku i gjejnë, sepse unë e di që për të marrë një sal diku në një nga bashkitë e Partisë Socialiste, si merë do, domethënë, dhe para se janë me para. Këta ku i gjenë? Dhe u mora përgjigje në fakt, nga Sali Berisha tha, na i falin bashkjakët e Partisë Socialiste. Atëherë qoftë do të pyes. Kjo është një provë, kjo është një perceptim. Siç do thoshe ti çani. Atëherë a mos është një perceptim i bashkëpunimit me Sali Berishën dhe Edirama? Është perceptim. Dana më dalë një sezon. Po, atëherë përgjigjë zotri për të vazhduar me logjikën tënde. Po, ku i gjen ti lekët? Për PD-ja, domethënë. Po. Ku i gjen lekët që jo vetëm për fushat në sajtë, se do të thon fushat të vogël po bëjmë, modeste. Po, pra, po, ja ta them. Ku gjen lekët që paguan
zyrat mund të qëndër Tiranës të ish bankës islamike? Po, e vërtet, e vërtet, ja da themun, e se kam detyrim në fakt, jo vetëm përpyet, shumë... E ke ligjore, e ke ligjore. Po, më ligjore, përdoj. Më thuaj. Atër po të them, partit politike marrin gjdo vit nga një fond. Dhe ne po përdorim sot që flasim, jo më largë se sa sot në mëngjes pyeta atë që merret me këtë punë, deri ku ka shkuar, dhe ka shkuar vlera, që është shpenzuar, është diku tek 20 milion lek. Të cilat... 20 milion lek të reja? Të reja, pra. Të cilat... 200 milion të vjetra? Po, pritë, pra. Ma fuaj, ma fuaj. Deri fund pasaj, mund bësh edhe... Ma fuaj, po. Punto ekstremativo. Është shuma që Partia Demokratike ka pasur nga fondi i vjetshëm, sepse fondet e reja nuk kanë ardhur akoma, në qoftë se do ta dish edhe këtë. Nuk po e them për të bërë viktimën, no? Po thjesht për të bërë publike dhe gjithë. Pra ju kanë pesa po dhe vitet kaluar, po të vitet kaluar më zgjo. Po Gjiran më do. Po. Të skeni vënë. Ja, pse pse i mbani këto fsheta këto detaja të vogla me që jeni dhe partit që doni vlerat. Po, un apo e them. Un apo e them. Jo, pse s'ke thënë për shkakun sa kushton qiraja? Sa më tregat tropa, dale dale. Sa më tregat tropa keni? Ore mund ti marrësh të gjitha, mund të vish çani. Ku ti marr? Si gazetar. Jo, më vi, më vi, s'ka problem. Mund të vi. Me gjithë kam ty këtu. Dhe ja po po ti them. Ose tros janë sekrete më. Janë fare sekrete më. Ja fare, janë fare sekrete më. Ja më po ta them. Sa kushton qiraja? Shuma që është aty, shuma që paguhet. Jo shuma, jo sa kushton qiraja. Po për qiraja, pra. Paguhet diku ke 3500 euro në muaj. Në muaj. Në muaj. Që është qira goxha e madhe. Po sepse Selin Tone ka zaptuar Sali Berisha ose ti? Tjetër historia. Dhe ka zaptuar, jo, është historia. Një sekond, pra. Sepse për këtë arsye jemi të detyruar, fatkeqësisht, jemi detyruar një parti e cila në kushtet para zgjedhjeve, do duhet këtë gjitha, duhet këtë seli, do duhet këtë gjitha to të cilat ligji në jep, jo maliqi, e më jetë këtë gjukata, gjukata i famë. Dhe i pastaj, jo, ajo gjukata që theti, në fakt, është gjukata që i bëri shërbimin, që i bëri shërbimin Sali Berishës. Dhe ajo këtë zëja që theti, ishte ajo këtë zëja që nuk regjistrojë Partinë Demokratike. Sot Berisha ka gjysën në rruzve zotri. Tani mos flisi kështu o burr. Ora ç'është? Po le ta kemi fishën nuk ekziston. Po ti shikoj rezultatin. Është partia e Lirisë ose BF. Ka, është çështje e tyre, nuk i futen tjetrit në llogarinë vet. Unë ti të them llogarin ku jam unë. Dhe çfarë ndodh në llogarin ku është Partia Demokratike? Atje ka një gjë që ekziston, është treçereku i Partisë Demokratike. Me selit të zaptuar, pa fonde, një vit e ca të goditur, të sjell vërdall në përgjykata me një KQZ me këtë celibashin, e pam që edhe ku mbaroi gjyqi, të gjitha i miratuan ai celibashin. Nuk donte ta regjistronte Partinë Demokratike. Ai i miratuan të gjitha kërkesat tuaja. I kujt është ky regjimi apo agresioni është duke u bërë ndaj Partisë Demokratike? Jo. Dhe kjo që po ndodh erla, pyetja që më bëre, që janë bërë gjithë bashkë kundër Partisë Demokratike. Jo, pra unë shoh që KQZ-ja ka si i miraton të gjitha kërkesat e përfaqësuesit tuaj në KQZ Ledio Brau. Të gjitha, që nga regjistrimi, që ka çuditur të gjitha. Ja, po ta them, ja, po ta them, e kuptova një. Po nëse nuk është kërë detyrimi për të fakti për të vendosur emrin, për të vendosur emrin e Ilir Metajt, sepse kjo pasaj ka brenda edhe një histori që është edhe që është rakë, por që është bindur, i ai bindur që nuk është fake news kjo spionit. Se i thua Metaj? E ka pranuar vetë zoti Çani, nuk është. Ashtu e ka. Mi mami, po ti deri diesi thashë Ilir Metaj, thashë Ilir Meta. Po ashtu e ka pra në do të flasim më parë, do të flasim më parë. Nuk të shkon shumë ironia, mos ti e je njohur. Po jo, mos e them për të vërtetë tani, pse e merr? Pse e merr? Gjeva disa herë që them Metaj, Metaj. Do të them Meta. Po pse e thua? E kjo ndihesh më mirë. Thuaj çka thon gjithë vjetër më, jo për mua. Po Meta më Meta. Ora unë nuk më mbroj Meta, mos e Meta mbrohet vet. Po s'ka rëndësi për të. Po vjen keq se nuk të shkon ty. Mua më shkon të them për vërtetë. Ti je shumë serioz, e kam qenë gjithmonë serioz. Po pra, kur bën kështu batut tash Metaj. Po s'është batut, më pse more për batut? Del pak, del pak nga natyra jote. Çfarë të kaloj ndërmendje që të duk si batut? Sepse mund të dani fake news në kjo histori. Po unë besoj atë më. A nuk e beson? Nuk e besoj. Po thuaj pra. Unë po ta them. Dakor. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Po sigurisht që jo. Po dërgoj për këtë arsye. Po Meta sepse ashtu e ka. Në mendjen tënde ndoshta ka diçka do të thotë. Po kjo është një fakt, mos jeshim pak. Mos jeshim, ne kemi edhe reklama. Ne jemi këtu. Ja, po, do të thotë deri në fund pa kaluar tek ndërgjë. Ne kemi është shumë e rëndësishme këtë të them. O mund të jetë rëndësishme për shumë rëndësishme që do të. Jo, jam i qartë tonë që thotë. Absolutisht. Unë rezultati është që ti je favorizuar nga pushteti, valla. Atëherë, ky është perceptimi i gabuar. Është perceptim. Është perceptimi i gabuar. Sa numër ka sot Partia e Lirisë? Sa numër ka? Sa numër ka vetë ai? Ai sa ligj jep? Urdhë. Ai sa ligj jep? Cili ligj më? Po ligj me kodizor. Kodi zgjedhor. Po pse do të jetë gjysmë e numëruesve më? Po sepse aq që ka kodi zgjedhor. Ligji, një partie që është partia e tretë sipas radhës, merr atë që ligji jep. Dhe ka kodi uja ndahen i ka ndar midis i jep te numëruesit. Kur është gara midis të tretëve të njerëzve. Dhe ti si jurist je kupton shumë mirë, e kupton shumë mirë, e kupton shumë mirë. Jo nuk është marifete. Jo nuk është marifete. Absolutisht është ligji i zbatuar ashtu. Pastaj është histori ligji që KQZ-ja. Ne kemi numëruesin tan.
E kuptoj se ku e ke Po, është e vërtet që të gjitha partitë politike, sepse do të ishte e ndershme që të jepje të gjithë atë se çfarë Celibashi tha sot, që edhe Partia Socialiste, edhe Partia e Lirisë, ja 20 kishte Partia e Lirisë në raport me PD-n. Ta shpjegoj se si është fenomeni. Ta shpjegoj si është fenomeni, se është shumë i thjeshtë. Në fakt është një lloj zgjedhje ndoshta e gabuar e kodit zgjedhor, që vazhdon gjithmonë me historinë që komisionerët caktohen nga partitë politike, me thënë të drejtën. Dhe siç e dini ju, besoj, e dini fare mirë që komisionerët, partia kanë ata të cilët do duhet të mbrojnë votën e qytetarëve, ka një lloj nonsensi këtu, në fakt. Do duhet ishte mirë që të kalonim tek teknologjia. Jo. Ajo çfarë ndodh, ndodh fakti që partitë politike dhe është një gjë që duhet na vitur të gjithëve në fakt. Partitë politike e kanë gjithmonë si praktik këtë që ditën e fundit në fund përcaktojnë edhe komisionerët gjithmonë nga frika e madhe se pala tjetër zakonisht pushteti vjen edhe ti blen. Okej. Pra ju do ta lini për në moment fundit plotësimin. Sepse siç ka ndodhur, siç ka ndodhur, ne vazhdojmë, siç ka ndodhur në gjatë gjithë proceseve tjera zgjedhore, ju po them që janë 5000 nëse zgaboj 5000. Mi pra ju do t'i plotësoni në moment të fundit, se këtu në studio kam dëgjuar edhe një variant tjetër që është bërë një marrëveshje me pjesën me koalicionin Bashkëfitojmë që do punojnë. Më thon këtu nga gazetar, nga analist. Mund të pyesë ata gazetarin. Keni njerëz për gjetur 5000 ca komisioner? Po tani të na dini reklama çfarë një pyetje gjuna. Jan 5200 komisioner dhe sipas të dhënave, që po marrshun nuk janë të vërtetë ato që thotë ë, sepse un jam për të. A është vërtet që vetëm 1% e vogël që ka komisioner që u ka ofruar Partia Socialiste, sepse Partia Demokratike nuk kishte njerëz fizikisht? Jo, s'është e vërtetë. Është sekondë nuk gjeti dot kandidat për të gjitha bashkitë. Është shpërndar nga këta të foltores, si ai lajmi që doli dje par dje me ato posterat. Me aq postera sa vendosën, ne shkuan atje sa improvisuan një lajm të prodhuar nën përgjegjësinë e Partisë Socialiste, kishin gjetur nga një adezivë si turpi i madh. E kemi parë në zgjedhjet e 6 marsit që në vorë, ju nuk kishit komisioner. Po në zgjedhjet e 6 marsit në vorë nuk kishit komisioner. Për të treguar gjasë me një bashkëpunim me Partinë Socialiste, në fakt, të japun një provë se kush bashkëpunon. Se kjo është provë serioze, se kush bashkëpunon. Bashkëpunimin më të madh sot e kanë pikërisht ata që kanë hallin e përbashkët, e që është Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Metaj. E di pse? E fundit, mentor se bëshme në reklama, e kemi te kaluar. Kanë të njëjtin hall dhe kanë hallin me drejtësi. Ju thoni që si që është duke mbrojtur të tre. Ne jemi Partia Demokratike, ky është tërkënd Shqipërimundës. I rikthehemi po. Në zgjedhje. Është kjo vërtetë. Populli shqiptar, un biem dakord që ka nevojë për alternativa të reja, ka nevoj për të zhbër të status quo, të leadershipin e vjetër. Por nëse në zgjedhje, populli do votoj sërish status quo, leadershipin e vjetër, dhe ju do mbeteni në një minorancë, a duhet korrigjuar pozicioni juaj me gjithë pretendimin që ju jeni opozita? Përkundrazi. Sigurisht është i rëndësishëm ajo se çfarë publiku kërkon. Bien dakord për faktin që publiku shqiptar sot mbas 33 vitesh kërkon një tjetër mënyrë të bërit politik. Jo, fare. Kërkon në ligjësi të reja të bërit politik, kërkon që të distancohet nga korrupsioni. Çfarë bie dakord? Kërkon që të distancohet nga status quo-ja e mbajtjes së fosileve politike. Fare. Un dakord, Çani është me tjetër modus. Un them që shqiptarët sot kërkojnë pikërisht këtë gjë. Detyrimi ynë në fakt i të gjithëve, po ne kemi marrë përsipër se tjerët i shoh janë rehat në komoditetin e tyre të tranzicionit 33 vjeçar, rrin aty. Detyrimi ynë është që t'ia ofrojmë. Sigurisht do të varet sa aft jemi këtu po. Por kjo nuk do të thotë që është 14 maj fundi i kësaj betaje. Në fakt është fillimi i një procesi që do ta çojmë ne apo dikush tjetër, pa rëndësi ka, i një mënyre të re të bërit politik me ca rregulla të reja, me një fytyrë njerëzore, me ca aftësi dhe kapacitetet brëndshme për të njohur të shkuarën dhe për të reaguar, po nuk reaguan brënda për brënda partit politike, shoqëria dhe politika me bashkëta vdes, aty brënda partive politike do duhet fillojnë të reagojnë. Ne kemi detyrimin t'ja ofrojmë këtë ofertë. Pra betejë vazhdon, e kuptoj. Jo betejë vazhdon, procesi i nevojshëm dhe interesi i shqiptarve ka kohë që kërkohet,
dhe kemi detyrimin gjithë t'ja ofrojmë shqiptarëve këtë. A unë besoj që nuk okay. u bën gjë tjetër, vetëse po i shërbim atyre shqiptarëve që sa më vjen keq që si zgjedhje që ti që rikthehemi po të duash. Më vjen keq që nuk u përgjigj. Ma po drejtë të njëjtë se të kërkoj ndjesë nëse ka një president që është mangu, po që është mangu. Atëherë ma bëj edhe një herë ndjesë. Nuk të kanë mbështetur amerikanët për kandidaturën për president. Se nuk se të refuzuan amerikanët ose gringot si që qime për këtë li, për që president e Republikës. Kjo është ka të pyetje me busqeshit. Vërtet e ke seriozisht? Po dëgjo, unë jam serioz. E që se unë të nëzirë provën? Pse unë nuk jam serioz? Po pse e monë faktin që ti ke qenë në listë? Ti ke qenë në listë në disa nga emrat e propozuar? Pse e monë këtë fakt? Dhe që se është nevoja për të nëzirë një lajmë... Ma mo, atër e të rutem... Mirë, e gjerë, ma mo të patë publikisht... Unë besoj që ti ka aftësi për të nëzirë lajmë tjera, dhe më thënë, jashtë... Ma mo publikisht, ure të kërkoj të vjeshtë i përgjigje. Ma mo publikisht që ti ke qenë një nga emrat e propozuar për prezident. Pse s'ma, po s'ma mohon. Në qofse, në qoftë se. Ja, nuk ma mohon, e shikon. Në nevoj të etshme për të bërë lajme, të tjera që s'kan fare interes të punë. E ke seriozisht? Kjo është... Me i dhe thonë, po të them, pse s'ma mohon ti? Atër, po të lej që të vuash në... Po të vuash, të vuash... Kam prova ta, zotë të qanë. Zotë të vuash, ma mohon. Në mungesën time të përgjiz për të... Po i them, ma mohon të lutem e ke lejt. Nuk ma mohon. Thëtë, po, kaj duat më thot? Jo, Arjan, nuk kam qënë, fare i përforu për atë, nuk më mohon. Ka çështje, ky vend, ky vend. Opa, e shikon? Nuk e thos. Vuan nga çështje shumë e rëndësishme se sa kaq. Sepse po na bën të dyshojmë edhe ne në fakt se di për këtë. Ne do të shikojmë gjë për herë të parë që do të shihim. Jo, po e kuptoj seriozitetin tonë. Sepse të patëm shëndetshëm, se po ta thotë që jo nuk kam qenë, ka problem. Okej. Nuk e thotë dot jo nuk kam qenë, po aman nuk thotë dot as po kam qenë. Biga për Çanin. A e shikon e kalon me Big Up. Dakor. Okej, shkojmë në një hapësirë publicitare. Ata që na shohin e kupton mirë. Më pas rikthehemi për zgjedhjet, se edhe 5 ditë janë zgjedhjet e 14 maj. Reklama. Zoti Ali Bej, ju that pra në një farë mënyre që në këto zgjedhje, në 14 maj, edhe nëse nuk fitoni, ju do vazhdoni përpara sepse keni të drejtën. Partia Demokratike do të vazhdojë përpara. Okej, do vazhdojë përpara sepse keni të drejtën. E kuptoj, po a do ta çoni PD-n në zgjedhje apo do mbeteni ju sërish kryetar i komanduar? Ky është detyrim. Vendi posti i kryetarit të partisë është vakant prej kohësh. E mira do të ishte që kishin bërë zgjedhjet shumë kohë më parë. Kjo do të ishte normaliteti. Mirë, do siç e thash edhe më përpara. Ne kemi qenë në situatën e vitit kaluar me idenë që të mos sellohej ajo që ishte ndarja në Partinë Demokratike. Kujtoni këtu se çfarë bëri Sali Berisha që në 30 prill kur filloi më një herë domethënë për të krijuar struktura paralele, ne jo kundërpërgjigjemi jo me idenë për të bërë dhe ne zgjedhje të menjëhershme të shpejta, por se i kërkuam atij që të mos krijonte këto struktura paralele, ishte e udhës që as ne të mos ecnim me idenë e zgjedhjeve brenda partisë, do të ishte de facto pastaj një ndarje jo e mirë në funksionet e të zgjedhjeve. E për këtë arsye, nuk është se u zhvilluan ato zgjedhje, është e udhës, jo është e udhës, është detyrim statutor, që me mbarimin e, ka dhe vendim madje edhe të kryesisë edhe të grupit parlamentar, që me mbarimin e zgjedhjeve të kaloj partia në një proces rinovimi, riorganizimi, rizgjedhje në të gjithë pjesë e veta, pranoj këtu edhe faktin që në pjesë e strukturave, për atë se çka ndodhi gjatë vitit kaluar, ka dhe vakancat e veta. Okej, okay, meqense jam te kjo pyetje. Shpesh është artikuluar edhe në studion time, po edhe në studio televizive, është artikuluar për një mundësi rikthimi të Lul Gjimbashës në krye të partisë. Ju do ta votoni një rikthim të tillë, pra do ta mbështesni një rikthim? Jo, kjo është një ato pyetje të cilat i shket asaj se çfarë është në fakt interesi i vërtet i Partisë Demokratike. Ajo se çfarë unë dhe kam thënë edhe gjatë kësaj fushate në fakt, sepse është në linjën logjike të kësaj fushate që ajo se që po ndodh tani, ne jemi vërtet në një fushatë zgjedhore, ky është hapi i parë i ridimensionimit, rikonceptimit, rinovimit, quheni si doni, të Partisë Demokratike, i cili do të pasohet, unë besoj që do të ndodhë kjo, do të jenë struktura drejtuese të Partisë Demokratike, do të pasohen edhe nga një riorganizim dhe rikonceptim edhe i vetë Partisë Demokratike në po themi në interesin që Partia Demokratike të jetë më e madhe se sa kryetari, po huazoj tashmë edhe një shprehje. Bash ka dhënë. Pra të mos jetë e qartë, po e huazoj e tash. Pra, që të mos jetë një parti që varet thjesht dhe vetëm nga kryetari, po të jetë kryetari, të jetë drejtuesi i momentit, po themi, të një segmenti kohor të caktuar të partisë dhe në varësi edhe të rregullave të performancës të ecë edhe, po themi, mekanizmi i qarkullimit të drejtuesve kryesor. Po mirë, nëse ajo çfarë është e rëndësishme, që ka interes publik, unë besoj që do të ndodhë, është pikërisht ky rikonceptimi dhe riorganizimi
i Partisë Demokratike. Ju jeni në zgjedhje, jeni në çështje. Pastaj se kush e si e qyshetek, kush do ka të drejt, sa më shumë aq më mirë. Edhe Lulzim Basha. Sa më shumë aq më mirë. Ju jeni në rregullat e demokracisë besoj. Nuk mund të rikthehet edhe ai që e ka provuar veten si humbës. Un po them gjën tjetër, pastaj ngelet tek secili që të vlerësoj se ç'do të bëj. Mbi të gjitha ngelet tek demokratët që të votojnë në mënyrë të drejtë. Siç Partia Demokratike nuk ka bërë ndonjëherë që të mos përsëriten edhe një herë ato çfarë tha mentor ti e them parë që dikush tha që kemi vjedhur edhe vota, ai do duhet largohet nga kjo lloj praktike, domethënë e shëmtuar. Ju jeni në zgjedhje tani, por retorika juaj gjatë fushatës të lot kuptosh sikur ju jeni në zgjedhje me partin tjetër demokratike që po i themi ne, me Zotin Berisha, pasi takimet elektorale nuk atakojnë majorancën për korrupsion, për keqeverisje etj etj. Por ju edhe në takimet elektorale sulmoni sërish. Ata ndjekin, ata ndjekin meqense kam shkruar, e ndjekin më. Ja forse më ke këtu, domethënë mos u merr nga ajo sepse nuk besoj se keni domethënë kohë të jetni 1 orë gjysmë takim. Jo, 1 orë gjysmë s'kemi, kemi shkëputur vetëm disa minuta. Po, a them mund tani si e vërteta si është. Jo, nuk është e vërtetë ajo. Që jemi fokusuar thjesht dhe vetëm tek dy, jemi fokusuar tek të tre. Tek të tre. Dhe po ta shpjegoj. Sepse që të tre, ky trekëndçi, me thënë të drejtën, janë ata të cilët mbajnë njëri tjetrin. Çfarë besojmë ne? Që është mënyra më e mirë për të rrëzuar regjimin e Edi Ramës, që në fakt është e keqja më e madhe sot. A nuk duhet të shpjegoni projektet e kandidatit për bashkinë dhe për atë? Po ta them atë. Sepse jemi në zgjedhje vendore. Po ta them diçka tjetër. Po ta them diçka tjetër tek e fundit. Kemi kohë për trekëndçin. Po ta them edhe këtë. Cilën do? Trekëndçin apo kandidatët? Atë për kandidatët po them këtë gjën tjetër. Është e udhës që teksa bëhet një fushat zgjedhore, ata që janë kandidat të shpjegojnë planet dhe projektet e tyre të qeverisës vendore, dhe të mos vi drejtuesi, kryetari i partisë të zërë vendin atyre. Unë se kam bërë këtë, s'kam për ta bërë. Keni pasur këtu, besoja, du ta keni, nëse, nuk e di, Zotin Bejko për Tiranën, i cili ju fleta ai, pikërisht për programin e vetë, me sa di unë është i vetë që ka një program, për Tiranën. Nërko, nuk mund të abstragohet, pra nuk mund të thuash, nuk mund të thuash, nuk më rezulton me thënë drejtën, gjithsesi, se s'duhet t'ju futem pasaj, nuk më rezulton. Gjithsesi, me çaj mas në programin. Një fushat zgjedhore, edhe vendore po të jetë, ka brenda edhe dozën e padyshim, ka dimensionin politik, padyshim. Dhe dimensioni politik është i rëndësishëm, sepse po ta them deri në fund. Nga kjo retorika politike, të lidh kuptohet sikur problemi më i rëndësishëm për ju është Berisha dhe Meta dhe jo majorancë që të treta që është janë të tre. E di pse? Për arsyeën e thjeshtë, sepse nëse sot ka një varg shpëtimi, oksigjen për Edi Ramën është dysha Sali Berisha, Ilir Meta. Janë ata të cilët janë bërë pengesë gjithë shoqërisë, ata të cilët angazhohen Partisë Demokratike në fakt në rastin konkret, dhe që e mbajnë me furka Edi Ramën. Pra ndaj ka zgjedhur ata të dy që ti ketë si kundërshtar. I mundin 2013, i ka mundur edhe herë tjera, është pikërisht kjo asfiksi, po themi e spektrit politik, që do të vazhdoj edhe në këtë situatë. Por po them gjën tjetër të rëndësishme. Në ka një mënyrë për të rrëzuar regjimin, çfarë do lloj emri të ketë ai, regjimin sot, rrëzoj arsyet e tij. Dhe arsyet sot për mbajtje në këmbë të regjimit të Edi Ramës, shifi vetëm tek Sali Berisha dhe Ilir Meta. Ja, me qënë se Çani e mendon të ndryshe këtë pjesë. Dhe nuk qëndron aty as Edi Rama. Ja, ta dëgjojmë Çani, me qënë se e mendon të që në pjesë në parë që e mendon të ndryshe. Që së është kështu. Alibeja sigurisht që ka drejtë e thotë gjitha këto, vetëm se Aron të thotë ose ndoshta nuk e di që në fakt që se është e vërtet që Rama po mban pa i ka vënë tubin e frymarrjes kësaj pjesë të opozitës si thotë Alibej, Berishës, Metës, ku diuse kujt tjetër. Se i duan për ta mbajtur në pushtet. Ka prova sa. Jo, ju po sa po e thatë pra. Po ka prova, ju se the nëse ka prova. Ka prova që po i mban financiarisht? Ti jap një provë. Që po i mban financiarisht? Fatikisht, me që edhe i medias. Jo, fal që po i mban financiarisht? Do një provë? Ma jep. E ke parë raportet e medias, dje par dje, të Amas, se kush është?
S'keni partia politike, këtë ftojnë. E cila ka, pritet pra se kuptoj. E di unë se çfarë do të thuash ti, se unë monitoroj për veta. Se cila është partia politike e cila ka hapësirën më të madhe mediatike në regjimin e Edi Ramës, ku mediat i ka kapur. Jo, këtu s'ka lidhje Edi Rama këtu. Këtu në këtë pjesë nuk ka lidhje Edi Rama fare. Po si ta mbushim neve? Si mund të ta konsiderosh vetën opozit? Jo, jo, këtu s'ka lidhje Edi Rama fare, ja ta japu përgjigjen, të paktën për emisionin tim, si ta mbushun me PD-n zyrtare dhe PD-n e vetëm. Nuk është personale, s'është nuk e ka përty. Po e më marr shembullin, po marr shembullin vetën tim. Atëherë je duke dalë në mbrojtje e gjithë medias tjetër. Po si e di që është, kam dëgjuar edhe zotin Fevziu nga ana tjetër, si shpjegohet sot që mediat kryesore, ato të cilat përdorin një pasuri publike, si që është frekuenca, i japin hapsir, Rama se kuptojnë se Rama i ka kapur, po nuk e kuptojnë se si ka mundësi që ata që quen opozit, Berisha, edhe Meta, na pas kanë jo vetëm hapsir, po madje edhe më shumë se sa pushteti. Se dalin ata, zotë Jelibe, kanë njërës ata më shumë, kanë 61 kandidatë, 13 keni. Sepse i Leverdis Edi Ramës, që ti ketë ata dhe të japë atyre hapsir, do të thonë ka thënë Edi Rama medjave që të marrin Berishën dhe Metën se janë bashkë, sepse janë bashkë për interesat e tyre. Po jo pra, ja unë po ja them që kjo nuk ndodh për shkak të kësaj. Ndodh pikërisht për shkak të kësaj. E para një pikërisht ky është një lezim, po ka një lezim tjetër. Shifni vetëm mediat kudo. Unë po flas për mediat tuaj që jam i ftuar këtu tek ju. Kam një lezim tjetër. Po flas për mediat e tjera, të cilat jo vetëm këto gabimet e vogla teksa thoni, domethënë Partia Demokratike sa liberisht duke është secili ka jo pra, ka bindjet e secili ka korrekcion të zbatimit ligjit. Nëse ligjit ka një lezim tjetër, do një sekret tjetër ti që moderatorët në studio vuajnë për të gjetur njerëz për të thritur në zonë them që paguhen, paguhen dhe ka kaq kohë që paguhen jo vetëm moderatorët, por edhe gazetarët. Thjesht dhe vetëm për të krijuar një përshtjellim publik. Ne kemi një eveniment sot, zotë Jelibe, që kemi këtu sot, se nuk gjen njerëz nga PD-ja zyrtare. Nuk gjen njerëz, është problem. Nuk është aty problemi. Ti pasqyro aktivitetet që bën Partia Demokratike. Jo, ne jemi të balancuar kohën e pra, prandaj u thashë se kam për juve, për televizionin tuaj. Po jo, në lajme dua ta bëj dallimin. Jo, në televizion të tjera janë gjoba nëse nuk respektojnë kohën televizive. E pra, ja pra kjo është. Ja merrni vesh në një tre që nuk u ndodh asgjë. Po dalë një sekondë, do ta shohim në fund. Mbrapa, a bëhet mbrapa? Jo, ama. Pasi ti të bërdasma. Domethënë, jepi hapësirë. Po ku promovoj? Ku e dinu që ama? Zini në media. Sepse unë i ndjek këto çfarë. Jo, unë i ndjek këto çfarë. Dhe kam bërë unë kërkesë. Kam bërë unë kërkesë se çon televizioneve, jo çon pa paramëri më pra. Jo, jo, do duhet ta bëj këtë çështje. Do të kon televizive. Do duhet ta bëj këtë çështje. Që të pasë që të pasqyrosh, duhet bësh aktivitet, që të pasqyrosh aktivitetet, duhet bësh aktivitet. Mjafton të ndiqni aktivitetet e Lat Bejkos në Tiranë. Pa më mos juta aktivitetet hecesh në përtrun në rrug tash. Po normalisht është. Po kush është mënyra se si bëhet fushata? Ne dimë të bëjmë këtë lloj fushate shëtor. Nëse ti do fushat nga ato të cilat sponsorizohet me mira, euro, gazetar, që thjesht i bëjnë lajë lujle. Sali Berishës, Ilir Mete, Sali Berishës, Edi Ramës, kjo është tjetër gjë, unë këtu së të ndimoj dotë. Tani, për njëri tjetërin mund të thoni qëfar do lojë fjallësh, por këtu në momentin këtë të sponsorizohen me mira erë gazetar. Ku janë të mira erë që... Po pomore dhe mundë. Të pak të këtu të kemi të pak të... Po qëfar gazetar të pak të kurajë civile... që fenomenet të tjera, të prekura, të prekura politike, veti bëjnë aktivitetet, veti dërgojnë për media gazetari, se jeshtë përgatit atë i studio, se u bëdhe ka gazetari, këtu më dha. Land Bejko, kandidatur që po i bie kryqet tërthor Tiranës, lutet, si pas detyrimit ligjor, që ta pasyroni dhe mediat nuk e pasyrojnë. Nuk ndjekin asë një aktivitet, se përgatisin vetë partit, fusin fishën, dërgojnë sinjalin aty. Ne si bëjmë pra, keni kërkuar dhe me të drejtë keni kërkuar të ndiqni e pra bëhet kjo. Këto deklarata mira erë për gazetarët janë sepse në fakt do duhet në fakt edhe një pjesë tjetër po sepse ishte ti që duhet ta thoshe vetëm se ngjeri Aron thotë një gjë zakonisht jam gatar politikë politikan por duhet ta kishte thënë ti që ky është një fenomen Alibej për këtë fenomenin unë bërtas natë delës dhe klientelës mediatike që problemi i pasqyrimit është ky që oligarkia politike media nuk mbulon asnjë aktivitet në terren kanë por jo se janë korruptuar gazetarë. Kanë rrethin tjetër, kanë dhe rrethin tjetër të oligarkisë ekonomike, kanë dhe rrethin tjetër të oligarkisë mediatike. E ke provën ta dha dje par dje ama, KQZ-ja. Pra një opozit, e cila pretendon që ndodhet para një regjimi. Dhe regjimi, ti çfarë do të thotë regjimi? Që opozitën ta burgos, opozitën ta censuroj, opozitën mos e nxjerr në media, opozitën
e Berishës dhe të Metës i jep hapësirën më të madhe. Si ma shpjegon këtë? Ishte në edicionet e lajmeve, apo ishin programet e... Emisione dhe lajme. Lajmet janë të monitoruara dhe në fund televizionin e bollëri. Po nuk është kjo pjesa më e rëndësishme. Emisionet e lajmeve, zotri, si ky ku jeni ju tani. Një pjesë tjetër, zoti Alibej, që pretendon që... Mos u ndjeni ju, sepse nuk keni përgjegjësi. Nuk e kam aty. Nuk keni përgjegjësi. Po sjell edhe një pjesë tjetër të analizës. Për të kuptuar që edhe në këtë galaktikën tuaj të medias, a është i futur pushteti, patjetër shumë, e ka deformuar, ka shumë, një moment, ka një pjesë tjetër, ka një pjesë tjetër, zotë Alibej, politika e këtij vendi do duhet ndryshuar, jo, ka një pjesë tjetër, zotë Alibej, që pretendon që kjo partia juaj, e vogël, i ka marrë kohën televizive, PD-së së vërtet dhe opozitës reale, pra ja ka vjedhur në një farë, ka dhe një pjesë tjetër të analizës, kjo partia që s'është e jona, po është e demokratëve, me 13 kandidatë, mund të quash të vogël, por se ajo që ti mund të quash partia e Saliberishës, nuk ka bërë gjë tjetër, nuk ka bërë gjë tjetër, vetë se ka shkuar dhe është futur në sjetun e Ilir Metës, një parti e cila, si pas, një parti e cila si pas ligjit, mos u ndjej keq. Po jo, mos ndjej keq fare se mirë është që në studio të ruajm objektivitetin gjithsesi. Ruajm objektivitetin, po kemi pavarësisht edhe cedimeve që mund kemi apo edhe konflikteve të vogla. Ne dimë nuk të dojmë fare, unë s'kam asnjë konflikt. Çështja që ne e dimë të gjithë, pra mos se Berisha po fundoi me Ilir Metën në këto zgjedhje, po shkak se ka ulën në rrit ka një arsye tjetër. Do fundoi dot në dhe për këtë s'ka për tu ankuar as pak. Ka dhe një arsye tjetër. Ja ka ofruar dy kandidatët potencial për të fituar zgjedhjet janë Veliaj dhe Këlliçi. Dhe normalisht mediat zgjedhin mes këtyre të dyve. Jo, nuk është kjo. Këtë s'do ta thuash. Sepse në qoftë se sot ka kandidat, me që mi sot dhe këta dy emra, këta nuk janë gjë tjetër, ja vetë se dy kukula të vogla, të patronëve të tyre, këto janë perceptime politike. Këto janë perceptime, këto janë... Zgjedhjet në Tiranë do i vetoj ose Veliaj ose Veliaj. Apo jo? Ose Rama. Po që nuk ka janë si më fare? Ose Berisha me vetën nga në tjetër. I vërtet. Kandidati ju e zdo fitoj gjë. Qëndroj vërtet. Atëhere, mediat... Ti mund të aurosh këtë, se këtë mund të kesh dëshirë të. Jo, jo, unë jam realist dhe unë jam gazetar këtu. Unë kam votën time dhe votën time unë e qoj e ti ku mendoj unë. Por, po them, që me që po flasim për vëmëndjen e medias. Media janë 7 kandidat janë 7 kandidat për Tiranë. Kë keni par ju më të pranishur në media? Janë dy kryesorët. Po sepse ata për bën lajmin më sotri. Edhe sipas sondazhit, sepse ti këtë zgjuat. Të barometrit, po ata të dy janë më. Me aq sa të njoh mentor, ti edhe njohës i rregullave. Nuk po kërkojmë privilegj, po kërkojmë vetëm zbatimin e rregullave të kodit zgjedhor. Ja u dhan burrën tani, Angelendi, ja u dhan burrën tani mos e dhan gjithë. Fare qartë se sa do duhet të marr kod televizive njëri, tjetri apo tjetri. Dhe është fatkeqësi e madhe në fakt që ata kandidatë të tjerë, pavarësisht se nuk i shifni, kanë ata atë të vogël në tyre hapësir. Ta kenë edhe ata. Se për respektimi, respektimi ligjit të fakt, do duhet filloj nga ata që kanë detyrim për ta zbatuar, se s'mund ankohesh nesër, pse nuk zbatohet ligji nga politikanët, ndërkohë që edhe mediat në këtë rast nuk e zbatojnë. Zoti Alibej, para se ti kërkoni medias, plotësoni 61 kandidatët në bashkitë e vendit që neve t'i japim hapësirën e duhur, po sigurisht më tani se nëse përfundon Partia Demokratike në 32 vite me 14 kandidatë, në fakt mund ta nxjerrë regjia sondazhin e barometrit, ai kandidat që ju e quani vlen më shumë se dy kandidatët e tjerë, është në 1% në një mazhorant shumë të vogël. Nëse ti vazhdon të jesh në këtë historinë e sondazheve, apo sa vlen ti duhet të kuptosh. Ne na dalin si fenomen politik, se kam aty jo. Po të them diçka tjetër. Duhet të kuptosh një gjë tjetër ti se çfarë vlere kanë këto zgjedhje. Që është shumë herë më tepër se sa ajo se çfarë ti mendon njëri apo tjetri. Duhet të kuptosh nga zgjedhjet apo jepet një mesazh i fortë politik për të shkallmuar, të paktën për ta tentuar tranzicionin e vetëm 33 vjeçar, cili nga dy kandidatët e tjerë që ti po i konsideron sikur po bën një akt të tillë në shërbim të interesit publik, i vetmi që po e bën këtë është Roland Beko. Roland Beko, okay. Do të thotë, është Roland Beko. Sepse është njëri i cili nuk ka dhe nuk i shërben askujt, nuk ka asnjë oligark nga vete, madje nuk ka as dhe mediat me vete, nuk ka as dhe mediat me vete, pretendojmë ne të gjithë bashku për Tiranën, duke pasur atë si kandidatin tonë kryesor,
që t'i shërbemi dhe t'i ofrojemi asaj pjese të shoqërisë, të qytetarisë Tiranës që kërkon diçka ndryshe për këtë vend, i cili po shkon poshtë e më poshtë. Okay. Dhe ky është shërbimi më i madh publik që po bën ai. Pastaj këto historitë e shifrave këta janë histori. U thanë shumë gjëra, më tani duhet të fokusohemi pak se u porra, do të them. Por hapo për dakord, pse kaluam nga minutazhi i kohës televizive te kandidati së zgjedhjes apo jo? Për ndryshe duke pretenduar pas atë që po bën zgjedhje të ndeshme të Tiranës. Një e para, ky nuk është një vend demokratik, ky është një vend hibrid. Dhe në momentin që është një vend hibrid, nuk kemi shkërkojmë dhe këtu më vjen keq se Ali Beja në fillim ne pretendojmë të jemi vend demokratik. Jo, nuk jemi vend demokratik. Nuk jemi, është vërtet. Po në fillim se jemi. Po pretendimi pra. Ne nuk jemi. Por desa si jemi, të lutem mos u anko që pse s'kemi or televizive dhe ne sot. Jo, po them këtë, un po them që kjo është e vërtet. Por a do duhet ne të gjithë të tentojmë për ta ndryshuar dhe për ta reformuar? Jo, pra se në një vend i hibrid nuk në një vend i hibrid nuk bëhet ky debat. Opinion kam, opinion. Në një vend i hibrid nuk bëhet ky debat. Ne do duhet të përpiqemi të gjithë për aq sa ç'kemi, për mundësi dhe takat, çu se duash. Në një vend për të shërbyer së mirës. E kelet më le të flasë unë. Në një regjim hibrid, më falë. Në një regjim hibrid nuk bëhet ky debat. Në regjim hibrid debati themelor do të bëhet kur do bëhen zgjedhjet lira, ata të ndeshme në këtë vend siç bëhet gjithandaj. Pa pasaj tjerat, se këtu është burimi. Në fakt, po është ajo tjerat në listë. E para, dyta, me që jemi këtu tani, thjesht dhe për hirë të polemikës pa debat, ti ngritë një shqetësim që mund të jeti drejtë nga ama, në që se ajo bënë monitorimin e kohës. Po ndërko, më lejo të ta kthej unë ndryshe, pra të bëjun avokat në djallit, dhe të them, në keletë, mos u anko dhe ajë shumë tani, se vullën e more, tani do të ka televizive. Ai po rikthehemi tek kësaj tjetrës? Po, vullën ta ndërkaq projeksionin për zotin Beko. Treta s'ka mbaruar, jo, treta s'ka mbaruar, po jo, për treta. Po nuk e lexojmë. Pa një koment, po nuk e lexojmë. Ajo vullën që te pa me televizion, do të ka mbaruar ta mbaroj. Po tani e treta, po të lutem tani. E treta pa. Dakor. The pak më parë, se unë sfora të dëgjoj me vëmendje. The pak më parë, jo po thesë këta të tre bashte Rama Beli. Sigurisht. Po e kanë, po edhe ty të mban Rama. Edhe ty të mban Rama. Më jep një provë. Po s'ke shkë një mik ti ku di unë që ke shumë të afërt për vite është fakt i cili vazhdon të marrë tendera nga qeveria. Ha, të më jep një provë. Më jep një provë. Më jep një provë. Ti e di që unë jam mirë me etik. A jo, atëherë. Po. Përderisa thua këtë, ja ta them unë. Përderisa thua këtë. Po ti mohoj, mund të thuash se kam. Jo. Atëherë se unë kam përgjegjësi politike, ka qenë për përgjegjësinë e tatë. Është një mik dhe njëri i partisë tënde. Po po, ja ta them sepse kjo është. Unë po them që i vjedh. Duket Më fal, unë bë dëgjoj që një thash i vjedh. Po merr tender atë. Një minutë. Pra, ja pritet sa ta them atë. Po fal prap, po shtet gjose, nëse më lërë ta mbaroj se ti po bën. Nëse është nga ato pyetjet, nëse nga ato pyetjet që ti ke bërë, kjo është konstatim. Kard me telefon pas. Kjo është konstatim. Edhe Çani merr pyetje me telefon, nuk e besoj. Nuk merr Çani. Ta mbaroj se po, jo, po s'më të mbaroj fjalën, nuk të lë. Po mirë pra. Po më lërë ta mbaroj pra tani, sepse thotë duket se mund të sjellë babuzoj. Po për polemik. Po sa polemik. Jo, jo. Thjesht për kënaqësinë e polemikës. Ta bëjmë edhe meritën. Për kënaqësinë e polemikës. Ta bëjmë edhe meritën. Për kënaqësinë e polemikës, po mënyrë të pak të mbaroj se ti shkon se i shkurtër jam unë. Unë nuk gërsë zgjatem shumë. Unë jam shumë rregull, po. Pra ti thash pra 1 2 3 tani. Kjo punë e kësaj. Pra, po. Ky pushtet do ta pranojmë, nuk mban vetëm se unë për shembull ditën tjetër që ka segmente, qoftë nga PD e Berishës, le të quajmë kështu por marr veshë fjalë, të cilët vazhdojnë përfitojnë nga pushteti. Jo vetë Berisha. E kuptoj. Por pushtet, segmentet cilët janë në atë grupim të madh, po përfitojnë. Që për mua është PD-ja kryesore, pavarësisht se nuk ka vulën e këtë, nuk ka këto. Po po patjetër. Tani janë kele dëgjoj. Është arritet elektorale. Dalim ata që jemi. Është arritet elektorale. E kele. Është arritet elektorale 6 marsi. Për ty. Jo, 6 marsi, jo për mua. Jo, i referohet 6 marsi. Referohen zgjedhjeve tani si për mua. Pra e drutëm ti je jurist. Unë nuk po abuzoj. Në 6 mars, ju morët vetëm... Sepse the PD-ja e Berishës, këtu e kam. Po se s'ka emër pra në këto momente. Po jo, pra ka emër. Po jo, pra. Partia e Lirisë. A ishë koalicion. Bashkimi po shë, jo, jo, ajo është partia, jo, është partia e Metës. Të lutem. Të lutem, nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Se ka aq vështirë domethënë, sikur është vështirë që të pranoni që është bërë bashkë. Edhe një herë pra. Është bërë bashkë me të, është kaq e thjeshtë. Edhe një herë ëndërsht, do të thoshë për të, po është. Do atë ju thoshë që dhe ju mban pushtetin pra. Ja për ta themun. Ti ndoshta nuk e di orë. S'përfitojnë që vetë Ali Bej, po përfitojnë të tjera të brënda fatë. Po të pyesh, është kaq e rëndësishme do të thonë. Edi Rama është kaq furbo sa që vërtet bën mund të mbajë edhe ty Çani për shembull, mund ta them unë. Patjetër. Ah, okay. Jo mund të mbaj. Kurse unë t'ia provoj vet, kurse unë t'ia prova, unë kurse unë t'ia prova, kurse unë t'ia prova. Nuk ka moral fare, nuk ka moralin tënd unë. Dakor, e kuptoj pra. Se dallimi është dallim, ky është dallim. Ky është dallimi që kemi. Morali dyshim nga morali. Po pra. Unë e parë nuk kërkoj vota. 1. Sigurisht pra. Po, unë jam me trek privat. Po përdora ma
ambientin public. Păi se duke thënë ku të gjejtë më mbaj. Deri tani s'u kanë mbajtur, se po do mbantës ato që janë në gjinin prit. E shef sa keq undjeve? Po dale po. E shef sa keq undjeve. Unë ja provoj s'po mban njerë. E shef sa keq undjeve. Se unë do i bie të gjitha palmë. Ndërkohë që unë, jo nuk është kjo. Po kjo është. Ndërkohë, ti do të bësh. Unë do i bie fjalë që do mbante. Po pse the dy pyetje? A ti them dy? S'ka mbaruar për tani. Po tani kjo historie që s'ka mbaruar, s'ka mbaruar. Po the Arjan, mbaj mend dhe bëj dy pyetje. Unë do të them, me që ti do mbaj, do ta deklaroj. Ndryshe nga ty, që të mbave nuk e deklaron. Këtë e thua ti. Ti, po të gjithë e di nuk e kemë. Jo pra, e di ti. Kurse unë po të di të gjithë. Atë ti mund të vazhdosh domethënë me këtë sepse do të jetë ngushtë, sepse shërbimi, sepse miqtë do të ngushtë, sepse shërbimi, atë ky shërbimi marrin tendera publike zotëri. Ky është bërë shërbimi tit. Ke një provë? Je burr? Do i shofosh nesër. Jarian, do shofosh nesër. Atëherë un po pres. Nga mediat, po pres. Jo, jo, nga ty, nga ty. Nga mediat. Po pres. Nga mediat, nga ty. Me që thua ti. Sepse un jam, e kuptoj, media di që un, media që është Blesa Liberishës. Ti di që un jam, nëse ke njëri etik dhe pozitiv. Jo, njëri etik dhe pozitiv. Ti vazhdo të bësh shërbimin, edhe të bësh shërbimin. Shumë xhaba me që përplas këtë Blesa Liberishës, sepse i vetin që e ka nxjerrë këtë fjalë, ja ta themon, është Sali Berisha. Thjesht dhe vetëm, për zotin Kaplana. Po për zotin Kaplana. Po për zotin Kaplana. Po ja ta them, pse shkon ti aty? Sepse unë kam, pse shkon unë kam kandidatin e Marakas. E kam detyrim moral. Dhe zoti Kaplana, nëse do ta dish, ti je përgjigjur aty, sepse nëse ai njeri, unë përmend emrin, ti është, si është marrë me korrupsion, është Sali Berisha miku im. Sepse është dizenjuar si non grata dhe jo vetëm kaq, po shifit e familjarët e vet që janë edhe në çështje, edhe në çështje gjyqësore. Dakor për këtë punë? Por më qenë fjalë. Berisha të ka akuzuar sot për një vllah. Ja do ta them. Do ta them vërtet kjo. Do ta them. Do ta them. E dëgjova tani që ka dalë Berisha? Ja do ta them atë. Më falni sekond, jo po. Po ti ta them këtë bardhë me pyetje në burr. Po e mora me shpra. Jo, jo. Tani dëgjoj. Këtë gjë ti që do le jashtë më ta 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 ja do ta them atë se e drejta, e drejta. Por do të thotë që un smart fare mesazhe. Po ja mund të mos ka nevojë të betohesh. Do të bëhet sa tjetër më ka 30 vjet të zanat më. Po ti shek kaq. Ja për ta japur përgjigje. Ti s'mund të bëj pyetje publiku s'kupton çfarë po them. Mora vesh. Jo, e mora vesh. E ka thënë Sali Berisha. Edhe ja, po çon sika. Ta them un pra. Ka njerëz që kanë dëgjuar Berishën. Ka shumë rëndësi. Ka njerëz që s'kupton. Ne ti po bën zot Sali Berishës. Ja po t'japun përgjigje. Jo, ka ngritur ato zot Sali Berisha. Po ta japim përgjigje. Fakt mund ta kishim vetëm në fytyrë këtë moment. Po ja për të. Ja mos mund të bëj. Kurie, kurie në politikë, po duhet t'i japësh jetë si është historia. Unë do bëj pyetje vëllai. Po mora vesh pra. Po ja mora vesh, po mora vesh publiku. Po mirë, nëse do të vazhdosh kështu pasandaj. Atë sepse ti s'mund të bëj pyetje. Ti zot bësh Se zot marrësh përgjigjen. Është era e dytë që më shmangësh. Ti zot marrësh përgjigjen. Era para prezidentit, era para prezidentit. Mira është nëse bësh shërbimin deri në fund Sali Berishës se nuk bën der. Po un po ta jap përgjigjen. Unë sapo të thash se segmentet Berishës mban nga pushteti më bukur. Ja si është historia. Unë sapo të thash, po ti s'mund të dëgjosh. Po dëgjoj gjë ti. Sapo të thash segmentet të Berishës mban nga pushteti. Po ti s'ke interes. Jo, jo, po ta them ty që pastaj të thuash se Sali Berishës nesër. Ti që un bëm. Ti thuash madje edhe në emision. Ti më njeh. Ti si është kjo histori? Të njoh pra. Atë kristali, pse në këtë moment, po pse do të më mesë njëf? Pse do të rrotë bëhet vllazore, pa mbaruar. Pa mbaruar. Pikërisht për të arsye. Ja po t'ia përgjigj. Më lë jo. E di se është historia. Historia është fare thjesht. Në vitin 2015, pyetje në zoti Çani se me vërtetë. Nuk më lë të bëj. Qytetarët që na ndjekin nuk e kuptojnë se çfarë ka dashur. Bazi lokale, unë isha personi i cili në Partinë Demokratike mbuloja rendin dhe sigurinë. Dhe isha një nga njerëzit të cilët në atë kohë për shkak të detyrës politike, isha njeriu i cili isha ai denoncuesi, jo vetëm unë, edhe të tjerë, ndër tjerë, denoncuesi i gjithë, po themi, kanabizimit të Shqipërisë në rastin kur ishte Semir Tahiri. E mbani. Po çfarë përgjigje do të bëj? Po pritet prapë të them unë. Po çfarë përgjigje? Ja pra të pyetën tënde. Po si se kanë bërë pyetjet ai? Po pra e bëra vesh. Po ja pra ta them unë. Jo, jo, atë nuk e bëra. Lartani ta them se nuk është ndesh. Po lutem ti. Dgjoj. Çani bëj pyetje. Do bësh monopolin e tavolinës. Mirë është domethënë. Do të kesh monopolin e zotit Çani. Kesh adhurim domethënë për Berishën është drejta jote. Po drejta ti është edhe nëse ka. Ti di unë s'kam 2015 ishte Samir Tahiri, ai i cili së bashku me Aki Çakon në 2015 në qendrën qeshori. E shikon që ata të cilën zorën një histori, zorën një histori, nuk përfaqëson të rënë si pretendon. Jo, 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 e vërtetë. Nuk më lë mua të flas në studio që jemi barabartë. E reja është të dëgjosh faktet. Dhe faktet janë kjo gjë. Fakti që ti s'më lë mua të marrë zorin atko, një histori, duke qenë se ishte ministër i brendshëm. Por çfarë po flet? Duke qenë se kishte Po çfarë po flet? Duke qenë se unë isha denoncuesi i Habilajve dhe kanabizimit, zorin një histori për vllajtin. Por çfarë po flet? Do ta them. Alibeja, por çfarë po flet? Po tani nuk është ndesh me këtë, nuk është. What are you talking about? Po flas për ata që do të dëgjojnë. Po flas për ata që duan të dëgjojnë, ai që do të dëgjojë, ata që ai që çon mesazhin ty. Ja po ta them unë për ta dëgjuar ti dhe Sali Berisha. Sali Berisha, e di çfarë bën sot? Ata s'u dëgjojnë më apo edhe një herë, ato çfarë Sajmir Tahiri, shif sa e ulët, Sajmir Tahiri në 2015 bashkë me Aki Çako ka thënë kundër meje dhe vllajt tim në fakt, nëse ta dish. Pra nuk është vërtet. Po së është e vërtetë që në 2015 se ti ke qenë afër PD-s në fakt natë. Po ja ka qenë vllai, ose Berisha ka akuzuar po vllai nuk ka qenë pra. Po jo pra.
është fake totale. Po është totale, po është më rëndë se sa kaq. Është më rëndë se sa kaq. Sali Berisha ka marr akuzat e 7-8 viteve më parë, po? Të Sajmir Tahiri. Ishte ai në atë kohë, duke qenë se isha drejtor, koordinator i departamentit të rendit të sigurisë në PD, e mban mend AA003GB. Që thosha unë atë kërë, dilin të PD-ja. Për targët e Sajmirit. A, ashtu. Doli Sajmir Tahiri, zbashku me Haki Çakun, drejtori policisë. Por është fake komplet historisë. Në fakt, mediat thonë të kundër të në. Dhe kjo, dhe që është më rëndësishme. Po ka dhamë gjithë mediat, më ba. Po pra, Europol Roma, pra, është... Po jo pra, sepse... Europol Roma, po pra, është, në fakt, është lajmi 2016. Po pikërisht pra, tani Sajmir Tahiri bën të gjitha. E rënda e kësaj historie është që Sali Berisha, ky opozitari, merë dhe fletë me gojën e Sajmir Tahirit, e kupton sa rënd është... Nëse është vërtet ajo që thonë... Po... Masë e ka pranuar tani, në vërtetën e... Jo, tani shifini, verifikojni, gazetari jeni... Duhet, jo, të bëni këtë gjë... Jo, ka drejtë një vërë, duhet të verifikua... Ajo, pra, e shef... Po më prandaj, po ti së më një të bëja pyrë... Jo, në kuptova atë, sepse kuptova... A, është vëra jota, po jo, jo... Kuptova dhe gjën tjetër... Po ti së më një të bëja pyrë, ishe favorin tënë, më burë... Jo, më jo, se shë favorin tënë, se kuptojnë... Ti më kupton mua çfarë po flas. E kuptoj këtë punë. Pse s'më ta bëj fyty më brap? E mora vesh tani. Jo, mora vesh tani. Jo. Tani se mora vesh. Ti më keq kuptove. Unë s'ta keq kuptova. Se unë do të bëja. Unë do kuptova fare mirë. Ti person për cilin Flet Berisha. Është vrajot, sepse sa e rënd është që një gazetar të mundet në një farë mënyrë, domethënë të bëhet pjesë. Ora është lanë që ka dalë gjithë media ato. E ke lehtë tani vjen. Ka dalë që 2015-ën pra. Sot do të them. Ora ka dalë sot Berisha më vëm. Po e ka thënë dje, e ka thënë par dje. Do të po ta them. Po tani ne s'kemë drejtë të pyesim. Po ja pra po ta japun sqarimin. Po pse më thua ju po jeni mësh me Berishën këtu? Po falenderoj që e the sepse është një mundësi e mirë për ta bërë. Do ta bëj edhe këtë pyetje jo unë. Pyetja tjetër që duhet të bëj për simetri, çani, me që jetën për simetri nëse do ta kesh. Pyete, cilët janë personi Z? Këtë personi Sali Berishën. Po kur ta kem sot do ta pyes. Personi Z, personi ML dhe personi Y që ja përmendin parlament Edi Ramën dhe e mbylli gojën. Po pyete një herë. Si edhe një herë se nuk e kuptova. Lutem. Në parlament para 3 a 4 seancash të kaluara. Qa i tha Rama? I tha Rama, do më thënë. Mbyllë gojën tha se do të përmend tha personin Z, personin ML dhe personin Y. Dhe ishte një shantazh që i bën Rama atij njeriu. Që do me thënë pra? E do me thënë atë. Është e vërtet kjo të Rama, pra ka ka diçka të vërtet brënda? Jo, cili është problemi. Po, pra cili është? Problemi i madh i shantazhit që i bën njëri tjetrit. Po në politikë shumë do të kanë ndëmur edhe kanë pa aman mos e pra çështë histori më ndonë në politikë po. Pikërisht kjo politikë duhet marr fund. Ora zotëri vetë tani marr do të çumo. Atëherë. Ora në Suedi do të çumo. Pikërisht kjo politikë do duhet të marr fund. Mos e pra çuditsi më shumë. Kjo është historia. Pse them se politika e mjetër 33 vjeçare kanë sa do duhet jepet fort të parë për të shantazhuar një njëri tjetër shantazhi për njëri tjetër. Dakor. Po më qenë Rafi do të bëja këtë pyetje. Që t'japim po ta kem pom, unë e kisha Berishën dhe e pyeta për haklaj zotri këtu. Po ta themon këtë. Por e unë mua që në bëdi pal, Berisha u ishte në këtë studio. Ndjes, ja, ndjes, ta ndjes, po ishte zgjedhja jote. Edhe njëra pra, se ti, po se ti, si, ti shiko ta një tim. Jo, ka të drejtë Çani, vetëm nëse mund të t'jap të drejtë Çani, kur sa për politikën e vjetër, është se jemi mësuar nga politika, jemi vjetër, jemi mësuar, po për mendosh ndryshe, je shërbëtor i palës tjetër. Bëtë marë fund edhe kjo, një se cili këtu ka mendimin e vetë. Ate që bërë, pas ndaj është... Ja prap, ore zëtri, gabon është po them, nuk gabon fare. Se unë, moment të bëhem parë, do të deklaroj morti, o Ali Bej, ndryshen nga ty. Që mos janë politik. Nëse ska dhe prapë ne garo. E keqja dikush është. Një njeri që s'është politik të futet në politik. Kus po bëj? Të bësh ja, të bësh pyetje, nuk do të thotë ti je shpalë. Të bësh pyetje, nuk do të thotë ti je shpalë. Sepse ka mënyrë do të rëndom në momentin kur i bëj pyetje që nuk i pëlqen, thon një palë me tjetrin. Kus të shpëgjish? Do të vazhdosh, do të vazhdosh. Presidenti. Ose unë ti di që presidenti, unë gul këmbë, ky është tipi im, po ti nga natyra ime nuk jam unë pastaj. Atë është gjunaz, do jemi tjetër. S'ma lata bëja pyetjen, u tregua jo korrekt me mua, se u pyetje ime dhe ishte e thjesht, dhe thosha, Berisha të ka akuzuar për këtë, pra jo unë, Berisha të ka akuzuar për këtë. Dhe unë ta dash përgjigjen. Një sekond, pra. Dhe pyetje ime dhe ishte, a është vllai juaj personi për cilin bëhet fjalë, dhe a ka qenë në burg në atë kohë? Kjo ishte pyetje ime. Ky s'ma dha përgjigjen, sipas asaj pyetje, jo. Ta dash përgjigjen. Ta dash përgjigjen. Që asnjëra as tjetra. Cila asnjëra as tjetra? Asnjëra as tjetra. E di se cila është më rënd. Më rënd është kjo që thashun, që Sali Berisha sot ka arritur në atë derexhe, ka shumë ka degraduar, sa ka shkuar dhe ka marrë akuzat të fabrikuara të Sajmir Tahirit, mëre, të 2015-ës, 2016-ës, e kupton sa poshtë ka rënë, dhe ku i këti thënë, mi këthen mua, dakord?
Ja, tu ka, ndërkohë që unë nuk kam bërë asgjë, asgjë tjetër. Ai ka akuzuar ti. Unë kam akuzuar. Ma thuaj. I ke rënë ti Saliut. Ploti. Më thuaj një rast që kemi dëgjuar. Më thuaj një rast, një minutë më. I thuaj korruptuar, ti ke qenë ministri i tillë. Unë e di çfarë them unë. Unë them vetëm një fakt. Ziri prof që ose është i korruptuar, pra ka qenë ministër. Ziri prof. Po më jeta them unë. A po tani? Ka një dezinjim, ka një dezinjim non grata të bërë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të bëra edhe nga Britania e Bashkuar. Ti japi provat. Ora, unë po them faktin. O zoti, ti japi provat, ta arrestojnë më valla. Faktin. Ora, ti japi provat, ti japi çështë penale. Jo, e di se japi çështë penale. Ja, bëj një pyetje unë. Po, do një përgjigje. Do një përgjigje. Ku janë provat? Do një përgjigje. Ora, si fisi kështu ju pa provat. Ora, do një përgjigje ti. Mama thuaj. Ja ta them unë cila është përgjigja. Unë po them faktin. Faktin, apo jo? Cili është? Është dezinjuar në grata. Ora, ku janë provat që është i korruptuar zoti, se ti ke qenë korruptuar atë? Un po them ka është i dezinjuar non grata për korrupsion masiv. Ti e ke qenë Berisha i korruptuar. Ora tani, për korrupsion masiv dhe për minim të demokracisë. Është fakt apo jo? Cili është fakt apo jo? Është një opinion i Departamentit të Shtetit. Si më që është opinion, është vendim i sekretarit. Është vendim politik amerikan të Shtetit. Është vendim politik mos zotë. Është një vendim dhe i qeverisë britanike. Është vendim politik. Ora ti mund ta quash si duash, quash si të duash, por ky është fakt. Është politik më valla. Ndërkohë, çfarë do duhet të ndodhte? Ka që vjesh është. Çfarë do të ndodhte? Nga ana tjetër, nga ana tjetër. Në momentin që s'është penal dhe nuk provohet, është politik. Nga ana tjetër, ka non grata të tjerë, Tom Doshi, Van Gjush Dako, Aqifra Kipi, Emerald. Po dhe? Qëfar do të duhet ndodhe në këtë rast? Edhe për ata, ja ta them, janë vendime politike, ja, nuk i është provuar asë gjithë të tri. Qëfar do të dalë është mbrojtje, kjo është shia jo, kjo jo. Ndërko, ajo që unë them, se unë dryshe nga ty, nuk i përkthej vendime politike në vendime penale. Jo, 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 nuk i përkthej në penale. Se kanë dhënë të dhëna konkrete, jo, jo, ajo që më lejohet mua është të im korrekt me ato se çfarë kanë dhënë vendime në opinione politike. Ajo çfarë do të ndodhë? Mos i kthen akuzën penale. Çfarë do të ndodhë? Akuza penale i bën prokuroria spaku. Po them gjën tjetër, mos u acaro çani. Do kështu do mbroj vetë dramën e asaj nëse akuzojnë. Okej, ke të drejtën, do të kesh për ta mbrojtur. Po tjetër, po. Ke. Sepse unë dyshoj nga gjë tjetër. Dyshoj nga ju. Unë po them gjën tjetër. Që në situatë të tillë do duhet të ndodhte që vetë drejtësia pa bër asnjërin apo asnjë tjetrën palë. Pa qenë e anshme, do duhet kishte filluar procese penale. Sepse kështu zhvillon. Sepse është e kapur nga Rama dhe Rama i mbron të gjithë. Mbron veten, mbron dhe atë. Ja prova se ta bash. Ti do të vunën pra. A ti vazhdon akoma? A ti kshu për është pra. Ja me dy standarde. Vazhdon akoma tek do të vunën. Po ndërkohë kur ja dha Sali Berishës me atë drejtësia që është e kapur nga Rama mbron Berishën. Po. Dhe ajo drejtësia, ja vjen ajo po ta them. E çuditshëm është ky problem. Ja nuk është fare çuditshëm, sepse ajo çfarë ka ndodhur me sistemin e drejtësisë në shumë nga segmentet e veta, e kemi thënë gjithmonë që në 2016-ën e këtij rreziku më i madh që mund të ndodhte drejtësisë është të kapi nga pushteti, ka ndodhur në një pjesë të tyre. Tani çfarë ndodh? Ndodh fakti që nëse do të ishte regjim dhe do të ishte viktim, do të ishte Sali Berisha, çfarë do të bënte regjimi? Do ta procedonte apo jo? Apo jo, mentor? Se kështu ndodh në regjime, ndërkohë nuk ndodh asgjë, nuk ndodh asgjë as me non gratat e Ramës, nuk ndodh asgjë me non gratat e Berishës. Që do të thotë, ka vetëm një dorë që i mbron dhe është dora e Ramës. Po Amerika çfarë bën këtu të mes të drejtësisë sigurisë amerikane? Po pra, po pra, ata thënë, nuk na del fare këtu. Po ta ja përgjigjen me atë se çfarë. Nuk do të thotë automatikisht me që u shpall non grata, prokuroria do të hapi një çështje sepse prokuroria është shprehur për këtë gjë. Dhe ka thënë pikërisht janë pafuqishëm. Ajo se çfarë ka thënë, po ja përgjigjen, po ta ja përgjigjen se çfarë Gabriel Escobar e tha në një emision televizis, po ja përmend. Ne po drejtësia s'bëhet me deklarata. Jo, ka thënë vetëm këtë gjë. Drejtësia shqiptare do duhet veproj dhe prova do t'i sjellim kaq thjesht. Okej. Unë besoj që ka qenë korrekte në këtë mes. A dhe të presim? Pyetja e madhe që kemi ne për të gjithë ne që do duhet na prekupoj të gjithëve është, ore si ka mundësi? Nuk po ndodh kjo gjë. Kush është dora që e ka kapur dhe që ka interes? Pushteti. Pushteti. E thotë vetë Sali Berisha? E thotë vetë apo jo? Dhe këtu nuk është se ka shumë gabim. Më shumë ta kapim. Dhe këtu nuk është, po puna është, kjo drejtësi e kapur nga pushteti që s'po i bika kësaj pale. Qa do thot, a mos ka një barazim me shtyre? A mos nuk ka prova? Provat vinë, si mentori e di, sepse merë veshë edhe nga kjo punë, pasi hapet procesi, vinë edhe provat. A, dakord? Unë di që një jurist do të thoshtë e kur, oh.
mblidhen prova pas hapet procesi. Jo, ke shumë gabim. Ndjes tani që të sfidojnë aftësitë tua juridike. Ndjes. Procesi nuk ka më parë. Kjo pjesë, tek kjo pjesë, që ka ca prova dhe pas hapet procesi. Ti po më thot kundër tani. Po, mbi çfarë? Po hym në gjëra shumë shumë teknike tash. Pra unë filloj të them që alibia është korruptuar. Atëherë, po pastaj procesi dhe pastaj ndërtohet për çdo njoftim publik. Ja po ta them unë. Për çdo njoftim publik për vepër penale, drejtësia do duhet filloj procesin e vet. Pastaj procesi është. Kjo njoftim e keni fjalën. Sidomos për politikanët. Sidomos për politikanët. Unë më thua një politikan që s'ka akuza sot më për korrupsion. Do unë po them gjën tjetër. Se po them gjën tjetër. Dhe jo për Ramën. Po po them për të gjithë. Për Ramën dhe jo për Berishën. Ja po ta them unë. Për Ramën ne që na sheftu, kemi çuar kallëzim penal për atë çështjen e Megoni Gali. Të gjithë kanë çuar. Dhe nuk e jo jo vetëm ne e kemi çuar atje dhe ende nuk është hapur. Sa mirë do ishte që të hapej dhe të merreshin ato prova, të merreshin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm ajo është, nuk ka mbledhur Edi Rama këtu me në. Po sa procedime kemi çuar ne me inceneratorët janë pafund oti Erla, janë pafund. Ndërkohë ajo që po them unë, që për ta kaluar këtë ne kemi shkuar dhe me propozime të tjera, e marrim mend vetëm politikë apo jo? Apo jo. Asnjëri nga palët aty nuk kërkon. As Berisha, as Rama, as Meta nuk e pranojnë. Ti shtyni mandatin në politikë. Që nuk është gjë tjetër, vetëm se një filtr për t'i çuar të gjithë politikanët. Të futën në këtë filtr, ka i LDK-s, ka gjithë mekanizmat shteti, po mos futeni aty. Sipas atë që s'e paska shtetit, në çfarë paska shtetit, sipas ka korrupsion këtu atë. Ka shteti të gjithë mekanizmat për ta bërë vetingun në politikë. Mos e bëhet fjalë për korrupsion, është spaku që e bën vetingun dhe e bën mundi të bëjë bëjë të shkurtë. Po se ti na mbaroj kohë. I vetëm 3 ditë para zgjedhjeve. Mund të bësh një prognozë për shkurt fare, lutem se nuk do të bëjë gjatë. Sa mendon? Që do fitosh. Se do fitosh në zgjedhje. Atëherë, ke një prognozë apo nuk e ke? Ky është një vlerësim, ky është një vlerësim që do ta bëjnë shqiptarët. Ai që po them. Jo ti vetë ke një prognozë apo jo? Po s'ka rëndësi ajo po them gjën tjetër tani. Tani më intereson mendimi jot apo burr. Ti mos bëj nga ata gazetarët, ti po vetëm pyetën apo jo? Për shkak të Berisha thotë do të fitojmë gjithë bashkë, do fitojmë Durrësin, Tiranën, Elbasanin. Po ata që unë e bëri, ata që ata që përgjigjesh do të pyetje, do të shmangësh patjetër. Ata që përgjigjen, përgjigjem saktë. Ja po ta them. Më thua po kam prognoza, re ose s'kam? Prit tani, dëgjoj. Ti thua përgjigje shqiptare. Sepse jo për këtë di unë. Ja ata duhet. Unë po them që betejën ton ne. Ore më jep një përqindje. Po ta them më përqindje. Po ta them më burr. Me përqindje po ta them. Betejën ton ne kemi pasur betejën ton të brendshme. Betejë jonë e brendshme ka qenë pikërisht largimi dhe distancimi dhe nxjerrja jashtë e mentalitetit të e berishizmit. Iku bë kjo. Iku kjo. E bë kjo. Dhe kjo shumë. E bë, domethënë e bë mekanikisht po. Ai është zgjedhjet e provojnë, shpirtërisht. Po zgjedhjet e provojnë, rezultati i zgjedhjeve. Jo. Pjesa tjetër tani, sigurisht, ne po pretendojmë, këtu jam i kujdesshëm. Apo pse? Po more, ne po pretendojmë, unë nuk jam nga ata që them do fitojnë 120%. Bravo. Do fitojnë 200% dhe pastaj të them, jo nuk e thash kështu se ashtu ishte i punë. Jo, jo, jo. Po, dakord. Më thua, bravo. Unë pranoj. Është kjo po thash në imun. Po, pra. Që nuk ka vënë kandidat fake. Ka vënë ai sa mund. Jo vetëm. Te kjo gjë vetëm aq. Jo vetëm ajo, s'është vetëm ajo. Po nuk të ka pasi detaj se mbëlqeu pra. Po marrë tani, më jemi të sinqert në të gjithë qendrimin dhe lëvizjen ton. Të gjitha jo po. Të gjitha kur të bësh pjesa, kjo pjesa ka ndodhur dhe jeni okay. Kurse po them këtë, betejë jon kryesore ka qenë pikërisht kjo. Që para të ndërtojmë dhe të mbajmë një PD pa ato simptoma. Të lutem mos më thuaj atje se ishte kjo pyetje e dyta. Po mirë po ndodhi. Mi, këto i tha, i tha se do të shumë e keni me Berishën se sa me qeverin betejën. Me të tre, me të tre. Tha ai edhe. Me të tre. Nuk mos prit të thotë që kemi me Berishën me qeverin. Me Ramën, me Berishën dhe me Metën. O ani bashkë me ata të cilët i bënë freskë. Cilën bashkë jo pretendoni të fitoni për bashkë Allakas? Kemi paraqitur, kemi paraqitur ndryshe. Do them, kemi paraqitur këtu këtu. Këta njerëz të cilët kanë pikërisht për Allakas e marrin. Më duket se e marrin Allakas është i fortë i ka plan ai shumë. Kush kam dëgjuar? Seriozitetin, seriozitetin do të ma dëgjosh deri në fund. Unë jam serioz më. Deri në fund. Bjeri në fond. Madhera, mua pas ndaj edhe mund të jeshe edhe. Tani, unë se nuk e kemi kohën. Që në detyron tani të digjojnë prap slogane, unë po të tjusë për gjithë fjesht. Slogane, të më mirë ato që farë të temë, se sa... Ore, me mbala kasë. Se sa kjo që thotë zoti e zoti qanë. Se jemi në fund duhet da kishim bëllur në fakt. Se konkret jam. Zoti e libe. Mbala kasë të keni shanse. Për pyetin e qanë. A keni një projekcion se sa do fitoni? Nga 14 bashkë nuk kanë ditoni. Ata që kanë dalë. 13. Kanë dalë. Me qëllim për të fituar. E para për të përfaqësuar të gjithë atë pjesë të shoqërisë e morën vesh cila do një. Ja çfarë thot projeksioni i sondazhit në Euronews? Barometrat që kemi nxjerrë dje. 2.3 është minimumi, 5.3 maksimumi që merr projeksioni rezultatit që merr Roland Beko. 2.3 5.3. Po të jetë kjo, po të jetë kjo, nëse vazhdon me këtë historinë, atë mos bëjnë zgjedhje fare. Mos bëjnë zgjedhje fare. Në fakt kot kot bën. Po kot bën zgjedhje. Ndërkohë, ndërkohë u them gjën tjetër.
që ajo se çfarë është përballë shqiptarëve, edhe përballë nesh si një sfidë, si mision, quaj si duash, është që tu japim një mundësi shqiptarëve të përfaqësohen, sot ata që janë, sa do jenë, nuk e di, të ta heq edhe kuriozitetin. Ne kemi kandidat shumë të mirë në Mallakasër, po e po, ne kemi kandidat shumë të mirë në Kërcyr, po e po. Ne kemi kandidat shumë të mirë në Finiq, po e po. Ne kemi kandidat. Nuk do ta bëj Mallakastra ndryshimin zoti Ali Bej, do ta bëj Tirana. A fitoni as fitoni Tirana pa Mallakastra e Kërcyr e Belçe, Cerrik nuk e bëjnë këtë ndryshimin. Vetëm Erla, më vjen këtë që the sepse un besoj që shqiptarët janë njësoj si në Tiranë. Jo, jo, dakor, nuk e bëjnë këtë ndryshimin. Nëse ja besoj këtu apo në Kërcyr, po të them edhe gjën tjetër. Për tek përqindja e votave. Ndryshimi vjen nga kryeqytetari. Nëse ju dilni në rang kombëtar me 2% votave, çfarë morali do keni për ta vazhduar betejën politike me kryeqytetarin? Kjo është një gjë. 2%. Si fillim, mentor, ja ta them. Sipas jashtë do fillohet pas 20 vjetësh me kryeministër. Ajo se çfarë forca e politike? Çfarë është e rëndësishme? Çfarë është e rëndësishme sot? Nuk varet ajo historia që thash pak më parë. Nuk varet aq shumë e drejta. E vërteta padyshim nga shifrat. Sigurisht e vërteta në momentet e para sigurisht nuk është kaq e gjithë pranuar. Edhe një vetë mund ta kenë gabim dhe njëri ka drejtë për këtë bie ndakord. Ne jemi pikërisht te kjo fazë apo te ky stad. Sigurisht do ta vlerësojmë dhe do ta gjykojmë. Ju keni partia Alin Qorrit që po provohet për herë të parë në zgjedhje. Partia Demokratike. Jo, Partia Demokratike, ajo që ka qenë duke pasur brenda vetes Berishizmin dhe Berishën, ishte ajo që nuk na çoi asnjëherë fitore të paktën nga 2013 ai këndej dhe do të ishte në nderin. Pra, atyre që ishin përfaqësuesit më të lartë, këta kanë përfaqësuesit më të lartë, është pudere, që sot të japin është filiziri. Format, e të japin sinjale të forta që duke bërë një katarsis brenda vetes, të shfaqen ndryshe para shqiptarëve dhe ne besojmë që kjo është çështja e shqiptarëve. Presim sado materializohet kjo frym në normal, po pritëm atë që është shqiptarëve. Asa gjë më logjike për ta mbyllur është kjo më herë, para se ta mbyllësh. Gjë më logjike është kjo, por desa the kjo është një parti e re apo jo? Në këtë zgjedhje. Jo parti e re. Është një frym e re, se sa është një mentalitet i ri që ne besojmë. Nuk do ishte logjike të ndryshoni dhe emrin zoti Ali Bej të partisë. Ne të na vi turp nga Partia Demokratike? Atëherë nuk jeni filiziri. Jo. Jeri Parti Demokratike që keni marrë vullën e partisë vjetër. Ka edhe këtë shpjegimin. Partia Demokratike... Pse së ndryshoni emrin? Pse se keni? Ore ta reformoni më dha. Jo, pra jo. Ore, a jeri parti anti-berishiste? Po pra ta themun. Atë parti përdon e ka për Berisha, zotë. Jo. A i ka qënë femenuzi. Kuptoj që këtu do dilje. Ja të përgjigje zotë e një berit. Së shënë shkenc kjo, më shënë shkenc. Jo, sepse në qofë se ka një simptom... Kjo është në derin tuaj, më. Jo, jo, kurse si. Do t'ishtë në turpin ton. Pse? Në qofë se do kishin bërtë kundur do t'ishte dhe është në nderin tonë për të mos e konsideruar Partinë Demokratike një parti e cila është në xhepin e Sali Berishës apo dikujt tjetër. Po është xhep, më do të jesh xhep. S'do të jetë. S'duhet të jetë. Kur? S'duhet të jetë. Kur? Që tani e në vazhdim, ajo se çfarë është futur. I thua s'duhet jetë kishte Allah. Po s'duhet jetë. Dakor, mirë, kjo pasaj mund të shkojë aty. Po tani na jemi politikë tani. Jo, me sintakse mund të shkojë aty të cilat. Kjo është prej popullore tani. Atëherë se duhet ta mbyllim kundër Partisë Demokratike i bën atë se çfarë i bën nga 8 janari këndej në fakt. Është në detyrimin tonë dhe të gjithë atyre demokratëve, duke filluar 33 vite më parë, të cilët donin një parti që të mos ishte partia e punës, mos ishte parti komunistësh, mos ishte parti spionës sigurimit. Kjo ishte nderi i Partisë Demokratike dhe këtë po bëjmë partia e punës ndo jemi në kelet e vuri partia se nisë. Ose kërë e tani shtjetër, që më krason më atime, me pjellën e diktaturës më krason më atime, është totalisht e kundër të mështë. Jo, mërjo, është komunikimi, më shqiptarë. Jo, është komunikimi. Ju doni të largoni trashgimin. Jo, trashgimia largoni të ndruve emri. Trashgimia, disi largohet. Duke gjetur forca brenda vetes. Që sa që janë të sali ju, sot të vinte ju. Për të treguar si një parti e pjekur, qytetare që edhe kur ke gabim, ti arrin ta shofësh ku e ke gabimin, edhe të vinte ju. Ta shofësh se ku e ke të metën, disfunksionin, ta nxjerrësh jashtë atë dhe kështu vetëm kështu bësh i besueshëm te shqiptarët. Por vërtet keni shpresë që parti, vërtet keni shpresë që nuk do të jemi ne skemi për gjengurë. Vërtet keni shpresë si njerëzit që sot mbështesin Sali Berishën. Po. Do zgjenien nga ai shumë shpejt do vinte ju. Vërtet keni të shpresë. Kush ata këtu? Jo, absolutisht jo. Çfarë po bëni pra? Ajo që po bëjmë ne. Krijoni pra një frymë të re më burr. Jo, për frymë re kjo është. Po me cilët njerëz? Po me cilët njerëz me kësaj? Si fillon frymë re? Pra është fillimi. Frymë re. Atë ndryshoni emrin pra. Jo, pra. Bëni një parti tjetër. Jo, pra. Frymë re, e di si fillon. Duke treguar, duke dhënë prova që edhe brenda vetes, atë ku shef që ke problem, ta thash sapo, ta thash. Ti identifikon ku është problemi, edhe pse me dhimbje,
edhe pse me kosto, ama ti e ndërmer për shkak të interesit publik edhe një operacion të vështirë, siç ndërmorëm ne brenda partisë. Po bashkë me Berishën është larguar edhe 90% e ndërkohë të shtetësve të PD-s. Ja, një minutë. Është operacion një parti politike, një lëvizje që si të duash, sigurisht bën llogaritë veta dhe brenda partisë. Kjo është operacion që vetë vrasje. Një minutë më bur. Ja ta mbylli zoti Ali Bej se duhet. Brenda partisë mund të ndodhin këto gjë, po ti e di fare mirë që partitë politike nuk janë ato që i flasin vetëm gardhit të tyre të vogël, i flasin qytetarëve. Apo jo, një parti politike ekziston se do të përballet me qytetarët, me interesat e tyre. Të ketë një herë gardhin e vet. Dhe ne duam, po sigurisht e kemi në gardhin ton. Po, dhe ne duam që t'u ofrojmë shqiptarëve, dhe këtu po futem pasaj edhe tek sondazhi juaj, sepse disa të dhëna kemi marrë edhe prej sondazhit tuaj, besoj, i besueshëm, nuk s'ka asgjë. Që ka një masë të madhe njerëzish të cilët refuzojnë të gjithë ta përfaqësuesit e vjetër të politikës 33 vjeçare. Edi Ramën jo, pra, po, me sa deri në sondazh. Tani refuzojnë gjysma, tani refuzim është. Atëherë pyetja që kam bazë zhvillohet mas 14 maj për të pyetja logjike që kam peshën, kjo pjesë e madhe që refuzojnë tre, a duan një alternativë të re? Që kjo tërë alternativë. Do ta dërgoj 14 maj. Pra. Ndryshe, po para se shkojmë te 14 maj. Pyetja vazhdon që a jeni juve kjo alternativa e re? Atëherë pyetja nuk është kjo. Pyetja është, a kemi dhënë prova? Jo, jo, a do merrni vota? A kemi bërë ne ndonjë veprim brenda vetes tonë? A vash avash tani do të kemi tinta për votën, nuk kanë zitim. A kemi ne? Po nuk kanë zitim, po kanë zitim qytetarët. Forca që brenda vetes tonë. Një parti. A kemi gjetur mundësi? Ne kemi kryer operacione të brendshme katarsisi në funksion të interesit publik. Pyetja është kjo, ose që sa të rriteni juve, Rama do vazhdoj të jetë në pushtet apo jo? Derisa të rriteni. Tani kjo historia do rri apo jo, unë të them gjën tjetër. Në këtë mënyrë, do të rrëzuar. Një batutë, po ta ndodhe batutën në çfarë? Rama është që të japësh një model totalisht ndryshe nga Rama. Jashtë korrupsionit, jashtë non gratave, jashtë klientelizmit. Dhe këtë e kemi ne. Shqiptarët pasaj do të vlerësojnë. Kjo është mënyra. Pastaj ajo historia 14 maj do ta tregoj. Ta ndulë çani me një batutë. Ne do shohim shumë shpejt se sot nuk kemi shtemi dhe nuk paraqitet as Ali Bej as Jeri në fakt. Se janë drejtë e tyre të. Do ta tregoj 14 maj, pak ditë Por nga Ali Bej që njoha për ta mbyllur siç e fillova emisionin, dikur para. Ta Ali Bej që pesë sot, Ali Bej që sot është një detitor. Ka një metamorfozë të madhe, thua. Për mua, personalisht, kjo është thjesht shumë subjektive. Mos më të prek këtu, shumë subjektive, është vetëm timia vetë kërkoj ndjes. E kam s'është për debat fare. E vetëm një gjë që pyetë i do mbetet dhe së pres sot përgjigje nga RIBE në fakt dhe pres pas 14 maj dhe më mbrapa akoma dhe pas 25 dhe pas 2025 që janë zgjedhje politike, pa? Se RIBE aty do jetë, nuk ikën. 2025-ën është për Partinë Demokratike. Pikërisht. Tani është një nga synime. Pyetja ime është. Pyetja që mbetet, që shtrohet, por që nuk ka përgjigje. Që s'do merret jo sot, po do të thonë është kjo. Ali Bej, për mendimin tim, është ose një idealist totalisht i çmendur, Urthimi Arisi shpon dhe më thënë njëri që... Dhe më japësh një koment. Prit, i beson vërtet këtyre që thotë, ose është një aktor i niveleve të larta. Këtë në tani, do marrë vesh, fatkesish, jo tani. Se marrë një vesh tani. Oke, po një fjallit, një fjallit vetë. Se ndoshta asë i dhe nuk e di. Idealisti që mundur, apo aktor i mirë. Atërë, ndajmeje në fakt janë thënë edhe shumë gjëra tjere, janë thënë edhe... Unë nuk të fyva me sajave. Jo, idealisti që mundur apo aktori mirë. Jo, mos exagero tani. Mos po kam ikas kot tani me mua. Jo, nuk është për mua kam ikas. Se nuk kemi kohë zoti Çani, të lutem, se e kemi kaluar. Që se kemi fik nga terma civil, nga terma civil që përdorun. Idealisti që mundur është kompliment. Idealisti që mundur? Tani aty afër. Çi këto komplekse më bur? Ne bash një vim bash. Un komplekse? Po si ke thonë tani? Jo, un kam. Ne do ta bëjmë bisedën afër. Ajo që po themun është kjo. Është kjo që po them. Sigurisht ndaj me, po ndaj kolegëve të mi në fakt. Janë hedhur shumë balt dhe shumë fyeri dhe shumë epitete. Po çfarë si vendaj nesër që si një fanë politik. Edhe Dasha Mirse nga ti Çani. Po të përshitet ti. Po çfarë si vendaj nesër ti? Ajo çfarë sa thonë ti si një politik dhe që nuk menaxhon taksat e njerëzve. Po pra po ti. Ti ke dhënë publik mos zotëri, do thonë që do thonë ti ti besoj e mësuar me këtë gjë. Po sigurisht pra. Po po ti jap përgjigjen pra, përgjigjen. Sigurisht nuk bëhet fjalë për aktrim. Nëse mendon këtë pastaj. Unë nuk e mendova, thash, "O kjo do jetë." Ta rrezova të ta rrezova të parët. Atë tjera nuk ka. Me që the që më njef. Opsion tjetër s'ka. Jo të kam njohur dikur. Kjo kineti që njohë, s'është ma e që kam njohur. A i jam gjithmonë. Nuk e di. Ti e që ke ndryshuar, në fakt. Kjo e që ndryshuar. Kjo nuk është. Ndërko, ajo që the, si the, idealisti që mëndur apo aktor i mirë. Atër, e disi që e kineti e libe. Mund të konsiderosh edhe si idealizm, apo edhe si që mëndurin në fakt, sepse juve gjithë, bjen keq në fakt, një pjesët madhe të shoqërisë, i është krijuar ideja që këta të vjetrit
Berisha, Rama, Meta, me shumë pushtet, me shumë para, dinozaur, dinozaur, fosile, si të duash, ju do duke çmenduri që të mund, jo të dalësh përballë, por të thuash të vërtetën. Ne s'kemi bërë asgjë tjetër veç se kemi thënë të vërtetën. Unë të paktën dhe kolegët e mi. Okay. Dhe kjo nuk është çmenduri për ju. Sigurisht, mos e thash këtë. Jo, është idealist. Tjetër gjë. Po, po, idealist. Është idealist, do thosh, nuk është idealist. Mjafton të thuash të vërtetën një, po mos e kisha për të. Mjafton të thuash të mos jesh i kapur dy dhe kaq mjafton për të bërë diferencën. Okay. Nuk është ndonjë sakrificë madhe. 14 maj duhet ta mbyllim zonë Veçani se kemi të kaluar politika, çdo orar. Por dhe shoqëria, në fakt shoqëria është më e avancuar sesa politika, a me thënë drejt. Po, po, po. Absolutisht okay. Po. Shoqëria është më avancuar, është detyrim i politikës. Ta. Një pjesë jona, ne që përfaqësojmë, po e bëjmë këtë gjë. E qartë. Dhe do të ecim, po themi në trinit gjatë valit. 14 maj do na tregoj se sa kjo shoqëri është e emancipuar dhe do ta përqafoj këtë filozofi të zotit Enkele Dalibej dhe të pjesës. Jo vetëm 14 maj, se nuk mbyllim. Oh, hey. E, ko e gjatë. 2015. Tani kanë qenë 3 vjet. Ne kemi më me nxitim se ju, ju mund të prisni zoti Alibej, po ne kemi më me nxitim se ju. Kërkojmë opozitë në këtë vend. Hajde bëjmë një diskutim. Kur? Kënaqësi nuk e zgjasim dot më zoti Çani se e kemi tek. Sa vite ke 30 vjet politik? Jo more. Sa ke? Je i rinë mosh, por në politikë e vjetër. Në politikë unë jam ata që kanë bërë akte që s'ka bërë askush. Gjose. Që 2012 kur kemi bërë. S'ke dish ti shesësh pra, nuk të ka munguar marketingu, s'ka që thjesht. Bash kemi qenë aty për të ska ardhur për të shitur. Okej. 14 maj do na japi përgjigje për pyetjen që i bëm sot dhe mbas nuk morëm për një pjesë, ndoshta. Kënaqësi që ishit sot këtu, zoti Alibej, zoti Çani, zoti Kikia, bash do takohemi sërish nesër. Natën e mirë, në orën 21.